Të nderuar televizionistë, si mbrëmje nisim emisionin Debatin Channel One. Si do zgjidhet prokurori i përgjithshëm i Republikës? Për këtë diskutojmë sot. Unë kam ftuar profesorët e jurisprudencës, ish drejtues të institucioneve të drejtësisë dhe gazetar. Ermir Dobjani, profesor doktor, ish avokat i popullit, pedagog në Universitetin e Tiranës. Mirëmbrëmje, miserët. Faleminderit. A është një ngjarje e rëndësishme, profesor, zgjidhja e prokurorit përgjithshëm, një ngjarje e rëndësishme për drejtësinë, por edhe më gjerë, dhe në kushtet që ne jemi sot? Po të ishim në situatë zakonshme, mos ishim në fazën e zhvillimit të procesit të reformës së drejtësisë. Ku kemi qenë në një situatë zakonshme? Do të thoshte që zgjedhja e prokurorit përgjithshëm do të ishte një diçka shumë normale, sepse vetë demokracia presupozon që në poste të tilla të qëndrojnë njerëz me mandate të caktuara dhe të rinovohen, bile shpesh herë nuk lejon që të rikandidojnë në këto poste. Po për vetë faktin që reforma në drejtësi ka filluar fazën e implementimit dhe krahas të tjerëve do të rinovohen të gjithë institucionet e drejtësisë së Shqipërisë, dhe ky është, si themi, institucioni i parë kushtetues nga këta cilët janë krijuar sipas reformës së drejtësisë. Reformës që erdhi koha për të mbaruar mandatin. Ka një farë, si themi, ka një farë ndikimi në kuptimin e si të opinionit publik, ashtu dhe të politikës. Por më shumë, unë mendoj që për këtë çështje janë të interesuar partitë politike në Shqipëri, sepse mendojnë që në përmjet ndryshimit të prokurorit përgjithshëm, se mos pala tjetër kap institucionin e prokurorisë. Në një kohë që jemi shumë ndryshe, nga 5 vjet më parë ose nga 10 vjet disa vjet më parë kur ka qenë edhe 7 vjeçar mandati, kushte krejt ndryshme. Nuk do të jetë më prokuroria e centralizuar në qendër. Do të jetë prokurori i përgjithshëm i lehtësuar nga barra e rëndë e mbajtjes drejtimit të centralizuar të institucionit të prokurorisë. Dhe që patjetër që ndikimi i tij në hetimin e çështës do të bjerë, sepse sot do ta shikojmë prokuror ka është të garantuar nga kushtetuta pavarësisë. Patjetër që do ta shohim. Do ta shikojmë se ka drejtori në një ministri që kanë dhe ata pavarësi nga kushtetuta, po pa ç'a thot ministri bëhet atje, dim ti. Jo, po është ndryshe. Mi mirë, është ndryshe, po do ta provojnë se ajo gazetarja e Birnit e tha rën tjetër Bustina tha do të futen ujë provohet. Po të kapësh kushtet e Shqipërisë, unë t'jap të drejtë, sepse mund të jetë edhe një nëpunës i zakonshëm që respekton legjislacionin në shërbimin civil apo kudo, po? Dhe nëse ai vepron sipas ligjeve dhe si themi kushtetutës, ai mund ta kryej detyrën me sukses, po do të themi ne që kur peshku qelbet nga koka dhe nuk e lën të punojë atë, pastaj. Okej, zot Dobjani, do kemi mundësi për të diskutuar më gjerë. Shef Qetmuçi, ish ministri i drejtësisë, profesor i drejtës penale, i mbrëmë mëserat. Mërmë. Profesor, në datën pak në si pas të dhëna informacionin që më kanë, në 7 vjetorë Shqipëria do ketë prokurorin e ri të përgjishëm. Këto janë, ato po themi, inicimet në kuvënd, në gjithat e që përflite dhe si pas informacioneve. A do zhidhet prokurorin e ri i Republikës brënda standarteve ligjore të përcaktuara dhe si pas asaj që institucionet e uaja kanë bërë rekomandimet e tyre? Tani bëhet fjalë për prokurorin e ri të përkohshëm, të përkohshëm dhe jo për prokurorin e ri. Po prokurori i përgjithshëm do i themin edhe si themi, prokurori i përgjithshëm në klapa i përkohshëm. Dakord. Po ai është për një mandat, jo s'ka mandat për është për shumë kundërkohore. S'ka kufizim. Edhe nuk e dim se sa do vej, mund të vej edhe një muaj, mund të vej edhe dy muaj, po e ka fjalën që është për një periudhë shumë të shkurtër. Se jo më shumë se dy muaj? Po tani nëse ata punojnë edhe nëse nuk zgjedhin Këshillin e Lartë të prokurorisë, ai mund të vejë edhe 4 vjet. Po themi që ne mendojmë që betimu do bëhet, që organet do zgjidhen edhe ky është për një periudhë shumë të shkurtër kohore. Okej. Okay. Megjithatë ai ka rëndësinë vet. Është e vërtetë siç tha edhe profesor Dobjani që prokurori përgjithshëm sot ka të tjera funksione, nuk i ka ato që kishte ai më parë shpejt. Por megjithatë ai rëndësi ka, se në fund të fundit ky prokuror që është i përkohshëm, po, kryen funksionet të kombinuara, domethënë se nuk është akoma Këshilli i Lartë
i prokurorisë që të vendosi për probleme ndryshme. Ky tani do. Për ky tani ka ky prokuror mund të vendosë lëvizje transferime njërën tjetrën të prokurorëve. Bën një çakordim atë komplet edhe. Domethënë që nuk është pa kompetenca, sidomos hap për hap para se të vinë ata të tjerët. Plus pasaj që ka edhe udhëzime edhe këto gjëra të tjera. Por sidoqoftë ligji ja ka kufizuar mandatin. Atë ja ka kufizuar edhe kompetencat, edhe thotë që ai nuk mund të bëj ato kompetenca, nuk mund të kryej detyra sikur vetë prokurori i përgjithshëm. Për shembull, nuk bën emrime, po bën transferime. Po si do qoftë dajmë ta bën? Këtu kush problemi? Të gjithë këta ku kemi ne. Në fakt të nderuar televizionistë, në të gjithë diskutimet edhe për prokurorin e përgjithshëm, po edhe për reformën e drejtësisë, mungojnë juristët femra, edhe pse janë të shumta, mungojnë madje edhe në institucionet e drejtësisë. Unë sot kam zgjedhur të kem pjesë të panelit, dy femra, dy vajza përfaqësuese, nuk e di nëse mund të jenë më tipiket ose ato që përfaqësojnë me të vërtetë komunitetin e femrës në jurisprudencë, por është një përzgjedhje që natyrisht janë më aktive. Enida Bozhegu, avokate dhe pedagoge. Mirëmbrëma, mirësevgjetur. Mirëmbrëma, faleminderit. Për ju personalisht, ka rëndësinë që i takon gjithë ky diskutim për prokurorin e përgjithshëm? Mendoj që në ndryshimet e reja kushtetuese, roli i prokurorit përgjithshëm ashtu siç thanë profesorët e nderuar, nuk ka më të njëjtën peshë institucionale si përpara për sa i përket ndjekjes penale, në rolin që ai ka funksional primar. Por nga ana tjetër, është një subjekt i cili duhet të mbajë ekuilibrin e disa strukturave dhe nën strukturave, që duke filluar nga raporti me KLP-n ose Këshillin e Lartë Prokurorisë, për të vazhduar me prokurorin speciale se duhet një koordinim administrativ i mbrojtshëm edhe pse janë dy struktura të pavarura, kushtetueshmërisht të përcaktuara. Por nga ana tjetër, për mendimin tim, mënyra se si po e kalojnë kaq lehtëshëm në këtë fazë, të cilën edhe politikisht jo, ka. Jo, lehtëshëm për sa i përket referimit të rekomandimeve që bëhen nga të huajt. Unë mendoj që duhet bëhet një analizë më teknike atyre që thotë vërtet kushtetuta për prokurorin e përgjithshëm dhe mënyrën se si zgjidhet prokurori i përgjithshëm. Do ta diskutojmë pak më vonë se ti qenke vetë për prokurorin e përgjithshëm. Jam kjo pjesë tjetër, jam shumë e për të marrë mbi shpatullë këtë funksion. Ire aq larg aq. Jo, i rash për atë që roli është i rëndësishëm në kuadrimin institucional. Ti por në përkohshmëri, ku ti vikoa? Ke mundësi, ke kohë. Perspektiva, rrugët janë gjithmonë të hapura. Perspektiva... Kjo dhe më prokurori përgjithshme. Ideja është perspektiva e një prokurori të përgjithshëm, të përkohshëm. Unë personalisht e shoh si diçka instrumentalizuese thjesht vetëm politike. Do të u shpjegoj më vonë pse e mendoj kështu, po juridikisht e bazuar. Jo. Doriana Metollari, juriste gazetare, mirëmbrëma, mirëseret. Mirëmbrëma, faleminderit. Doriana, për ju personalisht, si ka rëndësinë që takon, apo kemi ne kush do të jetë prokuror përgjithshëm etj. Roland, sinqerisht mua kjo më duket një betejë e cila nuk është në transparencën e duhur, siç ndodh zakonisht në Shqipëri për tema të mëdha, domethënë kur bëhet fjalë për emërim apo për zgjedhje të personave që të personaliteteve që do të përfaqësojnë institucionet. Më duket një betejë e cila ka shumë rryma anëtoksore dhe një betejë si përfaqësore. Ne u kemi kërkuar mendim misioneve ndërkombëtare në Shqipëri, siç ndodh zakonisht, dhe ata na kanë dhënë opinionin e tyre. Dhe të paktën nga ajo çfarë thanë mediat, emri i kryeprokurorit aktual është një emër i cili nuk gëzon besimin e durt të mekanizmave ndërkombëtar, siç është komentuar nga mediat. Dhe unë dua të di cilat janë këto akuza apo këto informacione që misionet ndërkombëtare i paskan dhe institucionet shqiptare mund t'i kenë, besoj si i kanë. Dhe nuk janë bërë akoma publike. Pra, cila është arsyeja pse kryeprokurori përgjithshëm nuk mund të vazhdojë mandatin e tij deri në ngritjen e atij mekanizmi që domethënë janë juridike arsyet apo politike? Juridike, politike nuk e di, ka akuza, nuk e di. Por cila është kjo arsye? Cilat janë akuzat? Do ta japim neve çka ka thënë argumentimin e Eldat, do ta japim më njëherë sa të bëj prezantimin. Ideja e Beqiri, avokati i mbrëmë se... Mbrëmë më se u gjithë. Të gjykojnë dhe të paragjykojnë, sepse je pjesë politikës, por të gjithat kanë dalë. Jo, s'jam faktikisht, ajo e diri që... Si, nuk je kryetar, edhe... që pëse nuk je kryetar, të nëzirim lejmë i fundit. Mo nëzire, është partia unitetit e shetë gjithave, do këtë rajo i kam brënda... Po lejmë i këto i dajetë, ne aman i dajetë. E të djathë, edhe të majtë për ne, janë kratë një trupi. Janë kratë një trupi, janë kratë Shqipërisë, të bëja kratë. A tani do nga bësh antartë partijës të dhe në tani? Të pare gjykojmë, po gjithat këndanë. Po, për shumë vërtet, për një klasi juristë, nuk klasi... Këtë the për
akuzat ndaj Selmir Tahirit, e aty ka qenë, e ka thënë fikst, doli, dhe këtë the dhe prokurori përgjithshëm. Po. Edhe ajo të doli. Po. Tani sot na thënë një gjë që do dalë, ose mos se mos ta. Atëherë e treta edhe herë pas. Po, po, e treta vërteta pastaj. Që të dali, domethënë. Është institucion shumë i rëndësishëm. Edhe ky i përkohshmi është shumë i rëndësishëm. Ajo që tha zoti. Pse është shumë i rëndësishëm? Përveç të tjerave, madje edhe kur të zgjedhi ato tre kandidaturat KLP-ja, që të zgjidhet prokurori i përgjithshëm definitivi për 7 vjet me mandatin 7 vjeçar, përsëri është nga institucionet më të rëndësishme të shtetit. Sepse kemi të bëjmë absolutisht, absolutisht nga më të rëndësishmit, sepse ka në radhë të parë ai do të jetë ndërmjetësi kryesor dhe ai që do të lidhi Këshillin e Ministrave, Pushtetin Ekzekutiv me veten e vet dhe që Këshilli i Ministrave brenda tremujorit të parë të çdo viti duhet bëj një duhet bëj një program të mirëfill të se si ku do të jetë objektivi, çfarë synime kemi për të luftuar kriminalitetin, cilat fusha tjera me radhë dhe këtë e bëjnë bashkarisht me gjithë prokurorin e përgjithshëm. Do të ketë marrëdhëniet me Ministrin e Drejtësisë, ai është institucioni do të ndërtojë marrëdhëniet me Ministrin e Drejtësisë. Ai do të ketë të gjitha llojet e marrëdhënieve, urdhra, udhëzime për oficerin e policisë gjyqësore, për prokurorët, do ketë, domethënë, kompetencat e tij do të jenë gjithmonë do të jenë të rëndësishme, plus që do të jetë përfaqësues i akuzës, edhe në gjykatën e lartë, edhe në gjykatën kushtetuese. Po, pra, ka kompetencat e gjitha është i rëndësishëm. Problemi është për kandidaturat. Po, e shohun ndezë motorë. Problemi është tashmë ky i përkohshmi. Ky i përkohshmi duhet të mos, domethënë, të mos paragjykohet, se po paragjykohet më njëherë dhe po instrumentalizohet. I përkohshmi bëhet i përgjithshëm. Edhe i përkohshmi. I përhershëm? Jo, mund të bëhet edhe i përhershëm. Nuk e pengon njerin në rast se ka cilësit, se faktikisht edhe ky i përkohshmi nga mënyra se si është dispozita ligjore në Kushtetutën e Republikës dhe në Ligjin për Prokurorin, ai duhet të jetë, domethënë, një lloj me të njëjtat kriteret si ai prokurori i përgjithshëm që do të zgjidhet ata tre kandidatura. Jo, stacion. Jo, nuk s'kemi kundërshtime këtu, jam i bindur me Okej. Me shefqetin, jo, jemi të një linje. Jo, mbaroj atë, duhet të japim transmetimet e top datit, sepse ajo na orientoi. Po, pra, dhe e dyta pastaj, këtu nuk është problemi se ky hiqet, edhe kjo duhet kuptuar që po hiqet dallava se nuk e duan ndërkombëtarët e tjerë. Jo, absolutisht. Ai mbaroi mandatin. Mandati mbaroi dhe derisa mandati i tij është përfunduar dhe kushtetuta thotë ditën që mbaron mandati nuk mund zgjidhet më, edhe ikën me njëra automatikisht dhe në vend ti e jep zgjidhjen se si do bëhet dhe thotë do zgjidhet një ndër prokurorët, thotë brenda sistemit, pra brenda sistemit të prokurorisë, por me përvojën më të gjatë dhe me të gjitha cilësit që ka kapitulli 4 i ligjit për prokurorin, pra që si duhet të jetë prokurori i përgjithshëm, do të thotë që do ikë se s'bën dhe do vinë tjetër. Unë kam një pyetje. Ja, të bëjmë një fal, të kërkoj ndjesë. Ferdinand Doja, avokat? Avokat. S'ka një titull? S'kam titull. S'ka titull. Tani titull. Po bëra prokurori i përgjithshëm do marr titull. S'ke shanse fare. Në të di. Për ju, zoti Doja, shkurtimisht, për hyrje, si është kjo situatë? Do të thënë, është me të vërtetë justifikueshme? Gjithë për interesim? Ne nuk kemi mësuar donë të zbatojmë ligjin. Ti kemi sytë nga kushtetuta, nga ligji, dhe prandaj e kemi me shumë siklet këtë ndrimin e prokurorve. Marimi mandatit, do të thotë që prokurori përgjithshëm nuk mund të rizgjidhet më. Kjo është e prerë. Mirë, ka kazus. Do zgjidhet një tjetër. Po kemi thënë, ka kazus. Më fal, do zgjidhet një tjetër. Ky që do zgjidhet është i përkohshëm dhe ka një problem që ne jemi në fazën e vetingut. A ka kohë që të gjithë këta kandidat të kalojnë vetingun përpara se sa të marrin mandatin e përkohshëm? Po? Mund të them që kandidat mund të ketë shumë, por nuk ka kohë për ta kaluar vetingun. Po që se do bëjmë veting. Donë, si çdo të hysh çdo prokurori, edhe këtyre që do të kandidojnë, duhet përpara të funksionojë vetingu këta.
të kalojnë në shosh. Problemi është që nuk ka kohë, sepse tani kanë filluar që po marrin, po studiojnë dosjet, po i kalojnë në sitë disa prokurorë. Dhe bëhet fjalë që këta të parët janë ata që kanë kandiduar për në këshillin e lartë të prokurorisë. Pra, nuk janë ata që, si që kërkon në kushtetuta, prokurorë me përvoj, me stash pune, me njërën tjetërën. Pra, kjo unë nuk e di se si do ka përcehet në këtë moment, ajo që është e rëndësishme, po? Për të thënë, institucioni prokurorit është ka qenë dhe do tjetë i rëndësishme, edhe pse tani kalon pak më shumë administrativ, pra nuk është më ai centralizmi që ka karakterizuar të rjetën prokurorinë, institucionin e prokurorit të përgjithshëm, por në fund të fundit, ajo që u tha këtu, prokurori do jetë koordinatori me shtetin, me policin, me të gjitha instancat e tjera. Dhe kjo e bën atë, do më do nxjerë urdhra udhëzime për... Dhe kjo e bën të rëndësishëm prapë. Të ndjekim me arsyetimin që ka bërë Obdat dhe Euralius, dy ditë më parë, pikërisht për zgjedhjen e prokurorit përgjithshëm, dhe a duhet vazhdoj Adriatik Lalla mandatin e tij si prokuror përgjithshëm. Të ndjekim dhe kthehemi në diskutime të tjera. Përcaktimi Obdate dhe Euralius për zgjedhjen e prokurorit të përgjithshëm. Zgjedhja e një prokurori, i cili është emëruar që të kryej funksionet e një prokurori të përgjithshëm në një periudhë tranzitore. Mandati i prokurorit të përgjithshëm në detyrë përfundon në fillim të dhjetorit. Këshilli i lartë i prokurorisë, i cili është përgjegjës për emërimin e prokurorit të përgjithshëm, ende nuk është themeluar. Prandaj, zbatohet regjimi kalimtar tranzitor për zgjedhjen e prokurorit të përgjithshëm të përkohshëm. Nuk ka autoritet kushtetues ose ligjor për parlamentin që të zgjas mandatin e prokurorit të përgjithshëm aktual mbas skadimit të mandatit të tij. Përkundrazi, ekziston një dispozitë e qartë që urdhëron emërimin e një prokurori të përgjithshëm të përkohshëm. Falenderit, jemi në studio. Po, zotë Dobjani, mi bazën e kësaj që ka përcaktuar Obdat. E para njërë, qëfar detyrimi ka drejtësia shqiptare, parlamenti, me atë që ka thënë Obdat? Është e detyrueshme, apo është thjesht një këshill, një, po themi, një konstatim, një sugjerim? Normalisht, gjithë opinionet e huajve, organizmet huaj, janë rekomanduese për organet shqiptare dhe deri para, si themi, reformës në drejtësi dhe aplikimit të shtojcave të kushtetutës, ku Obdati ka marrë edhe funksione kushtetuese, kanë qenë tilla. Unë mendoj që Obdati ka bërë zgjedhjen e duhur dhe ka dhënë zgjedhjen më të drejtë. Sepse duke studiuar dispozitat e kushtetutës para ndryshimeve të tashmet, dhe ligjin për organizimin dhe funksionimin e prokurorisë dele qartë që fryma e kushtetutës, edhe në kushtetutën 98-s, edhe tash që bën ndryshime themelore, ka qenë që funksionarët e lartë të shtetit, institucionet kushtetutës do të qëndrojnë si mas afatit që kanë pas në kohën kur janë zgjedhur. Edhe këtë rast respektohet ky definicion. E dyta, Gjykata Kushtetuese ka dhënë një seri vendimesh saj ku ka thënë atë që nuk ta jep kushtetuta, nuk mund ta bësh me ligj. Pra, nuk mund të asnjë ligj të zgjatet afati i mandatit të prokurorit përgjithshëm. Edhe kur e bëri para 3 vjetësh që zgjatën mandatin, jo, nuk e zgjatën mandatin, po thanë që anëtarët e Gjykatës Kushtetuese, anëtarët e Gjykatës Lartë do të qëndrojnë detyrë derisa di pasardhësi. I bëni ligj para 3 vjetësh. Dhe u zbatua e ligj për antarët gjukatës lartë, po kur shkoj që është në kushtetuse, gjukatë kushtetuse e shfuqizohet këtë dispozit. Po me kushtetutën 98-ës me antarët e gjukatës lartë atëre? U lanë të vazhdojnë në mandatin e tyre, pa diskutim vetëm për ish kryetarin e gjukatës, lutëm, pa diskutim vetëm për ish kryetarin e gjukatës lartë, cili pretendonte që mandati i kryetarit ishte jashtë mandatit
të antarit të gjykatës së lartë dhe çështja shkoi deri në Strasburg dhe u konsolidua që mandati ishte vetëm mandati i kryetarit ishte brenda mandatit të kryetarit të gjykatës së lartë. Tani forma e kushtetutës është e tillë. Kemi dispozitën, pavarësisht se kushtetuta nuk e ka parashikuar kushtetuta e re tani. Këtë moment jemi referuar ligjit për organizimin dhe funksionimin e Prokurorisë në Republikën e Shqipërisë, ligji numër 97/2006, i cili përcakton kushtet për prokurorin e përgjithshëm që do të zgjidhet, kriteret për vlerësimin e kandidatëve, kush e bën etj. Etj. Është e qartë që këtë zgjidhet Këshilli i Lartë i Prokurorisë e për shkak se ai nuk është zgjedhur, nuk mund të zgjidhet në të mbi bazën e kësaj. Bazë, por ligji 97/2016 ka dispozitë kalimtare ku në 109.1 thotë prokurori i përgjithshëm në detyrë, ndron në detyrë deri në fund të mandatit, nëse nuk ka arsye për të përfunduar mandatin e tij sipas kreut kaq të ligjit për statusin e gjyqtar prokuror ose si rezultat i procesit të rivlerësimit sipas ligjit për rivlerësimin kalimtar. Pra prokurori i përgjithshëm në detyrë që është ky që është sot, do të rinë deri në përfundim të mandatit, sepse kushtetuta ka parashikuar edhe ligji që ai mund të hiqesh edhe para këtij mandati, nëse ai nuk do të kishte kushtet sipas tenit 138/2015 apo jo, për integritetin e kështu. Pika 2 e nenë 109 e thotë qartë që është rasti që nëse përfundon para sa kohë, pra nëse sipas përpara krijimit të këshillitar të prokurorisë, funksionin e prokurorit përgjithshëm me vendim kuvendit, kjo është dispozita tani që bëhet debati juridik dhe lufta politike, caktohet i kryej përkohësisht një nga prokurorët me më shumë eksperiencë nga rradha e prokurorëve dhe që përmbush kushtet e kriteret e kreut 4 seksionit part të ligjit. Pra, ai do të ketë kriteret dhe kushtet të prokurorit përgjithshëm që do zgjidhet nga KLP-ja në rrugë normale, por ai vetëm do të jetë në i përkohshëm. Pa mandat. Do të thonë nuk ka mandat nuk ka mandat kohor. Si do zgjidhet nga KLP-ja së mora? Po pritet të marrë tani. Po të pyesë. Po pritet po të marrë unë. Kemi ardhur të bësh monolog këtu tipo. Duhet unë po të pyes si do zgjidhet nga KLP-ja së mora që. Po lutem mos më prit. Marroj unë fjalën dhe ma ka dhënë unë fjalën. Po po thua që do zgjidhet nga KLP-ja ti dhe po të pyes. Nuk do zgjidhet nga KLP-ja ky. Po kshu e the pra. Po stash kshu, thash si mas kushteve që kërkohet kur do zgjidhet nga KLP-ja. Prokurorin me afat qatë vjeqar, thët juve. E në regullë, thët, e thët në regullë. Po mirë pra për Ferdinandit. Oke, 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 po se... Me ka për gabim, se nuk shkërë. Me ka kapër i gabim, rrë, e shkuar, jo, shkarje. Tje, dhe të në mendoj se do të kapi që i mon gabim. I mon nuk është se të kapë në gabim. Pika 3, e në 99. Po? Ka të bëjë dhe me ato që pytët për kompetencës që do ketë kjo i përkosh. I përkosh. I përkosh do të ketë vetëm kompetenca të kufizuara. Nuk do ketë kompetencat që do ketë... Janë të përcaktuara qartë? Janë të përcaktuara, sepse e thotë... Se mund lëvizi... Sa lutem, për ne i desha ta marroj që i thash Ferdinandit, se tha po bërë më në logë. Desha ta sharoj këto që... Pika 3.109 thotë, kompetencat kalimtare të prokurorit përgjithshëm në dëtyrë parashikohen dispozitat kalimtare të ligjit për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorve, që është ligji numër 96/2016. Dhe ky ligj në nerin 160 thotë, organet kompetente të prelutës kalimtare, thotë dhe për institucionet të tjera, por për prokurorin e përgjithshëm thotë, deri në krijimin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, prokurori i përgjithshëm, pra edhe ky që është sot ka vepruar në bazë kësaj dispozite dhe ky i përkohshmi do të veprojë sipas këtyre dispozitave. Do të ushtrojë kompetencat e mëposhtme sipas rregullave të parashikuara në këtë ligj. Janë 1. Emërojnë magistratët kandidat diplomuar, pra ata që marrin shkollën e magistraturës, janë të prokurorisë, do emërohen ato skat se të rinë pa punë, se nuk ka prokuror për gjithë. Po, e dyta, pesvullon prokurorë si pas procedurëve të parashikuara në ligjë. Që ofse prokurorët do të shkelin ligjin, këtë do të pesvulloj, se do të dali një akt, një kjërë trajnimin e prokurorëve. Po? Kryer vlerësimin e punës dhe vërtëton mbarimin e emërimin në rast dorëheqje dhe arritjes moshës pensionit dhe detyrat të karakterit administrativ. Pra, ai nuk mund të japi as urdhë dhe udhëzimi, as të bëjt disponime konkrete në lidhe me çështjet. Po duaj bënë një rresi, kaq duaj, kaq duaj. Rolando, unë kisha një pyetje për zotrin. Kryeprokurori i përkohshëm, deri sa kohë mund të qëndrojë në detyrë?
Prokurori për Kosovë do të fillojë detyrë, derisa të krijohet Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Dakor, por kemi të vazhdojë një vit, jo, tre herë. Jo, po, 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 sa do një fat. Do të shkojë. Sa do që të vazhdojë. Fati është kemi. Nuk ka. Shikoj. Edhe 7 vjet. Kjo do të varet nëse do të nuk ka ligj. Duhet të apo jo mekanizmi që tua them edhe këtë, edhe po, po, se mos shkoj një vit, mos më shkoj më i përkohshëm. Se ligjore jo, se ligjore janë përcaktuar deri kur do krijohet KLP-ja. KLP-ja nga ana e ligjore. Pra KLP-ja duhet të ai nuk ka kufizim. Po pra, KLP-ja duhet të krijohet më nga 8 muaj. Po nuk është ligj ishte 8 muaj. Po se shkruaj do të thotë se do krijohet. Po ligjë kohë, dhe ishte kohë, më falni një sekond, më falni. Mundem një sekond? Atëherë, për sa i përket aspektit teknik të ngushtë të interpretimit të kushtetutës, duke qenë ligji themeltar dhe i parë një hierarkinë e burimeve normative. Është përcaktuar qartë me kohë urdhëruese që quhet në terminologjinë juridike, brenda 8 muajve nga miratimi i ligjit kushtetues. Kjo nuk u bë dhe që këtu kemi shkelën e parë kushtetuese. Kanë 8 vjet. Pikërisht, këtu, tash 8 vjet, pikërisht, jam dakord me kolegen për sa i përket këtij aspekti. Pyetja është shumë e vënd. Është shumë e vënd, sepse sa do të zjasi, atër kush do të jetë një mekanizëm i tillë që të bypassojmë këtë kohë që politikës intereson të ashtu sa më gjatë jetë mundur për arsye objektive, por nuk është ky vendi për t'i thënë se nuk është as kjo tema. Dhe nga ana tjetër, kush do të jetë zgjidhja? Profesori po citonte me të drejtë ato që është rekomandimi i ndërkombëtarëve. Tani unë me shumë respekt për ndërkombëtarët, edhe pse vi nga një shkollë ndërkombëtare, po sinqerisht unë vi nga Sapienca e Romës. Kështu juridikisht ka 700 vjet, ka 700 vjet eksperiencë, kështu që besoj se ti s'ka ndarë ligjore ka. Më fal, po çfarë lidhje ka kjo shpejtë personale? Nuk i përgjigjem. Unë jam avokate edhe në Rom, jam avokate edhe në Tiranë. Jam pedagoge në Rom, jam dhe pedagoge në Tiranë. Mendoj që në këtë pjesë mund të vazhdojmë. Me që e aqe sukses që me atje në Rom. Qa lidhje ka kjo? Ja me sukses duhet rria atje, unë jam shqiptarë dhe mund punoj me Shqipërisë dhe Italisë. Nuk është kjo objekt i diskutimit. Bërë gabim që erdhe këtu, për thash arsyet. Arsyet mund t'jen personale, mund t'jen se kam që eftja kontributin me Shqipërisë dhe Italisë, mund t'jen të gjitha forma. E si që nga goja ti... Brisk, tha, po nuk vazhdoj si vazhdoj labët nga ana ime, se jemi... Por dua të them diçka të lidh me temën, sepse e suksesshme në Itali janë, por ajse është niveli shumë i arritur, avokate, pedagoge, më shumë se kaq nuk kam çfarë të arrij. E thën kjo tek prokurori i përgjithshëm. Më shumë ke tani, mos ja fut kollën. Me unë nuk kam ndërmend të bëhem president e Italisë, por nuk është ky objekti, mund të kthehemi në temë të lutem. Po të kisha vetëm unë këtu, kam edhe 5 tjerë. A ti pikërisht pra më lër një sekondë, edhe po do unë ta tregoj, mos ke rak. Ideja është kjo. Për sa i përket interpretimit ligjor, unë personalisht mendoj që ka një problem hierarkie norma, sepse po të lexojmë nenin 3.13 të nenit 179 që ndodhet në Kushtetutën e Republikës Shqipërisë, ku thuhet dispozita kalimtare dhe të fundit. Në lexonat e të italisë? Jo, ja mos kimë rak, i mbaj mend. Jo, meqë e suksesshme dhe atje edhe këtu, këtu e kisha thënë. Po, po, suksesi është personal, ndërtohet. Deri në zgjedhjet parlamentare, pika 13 thuhet, deri në zgjedhjet parlamentare që do të mbahen pas hyrjes në fuqi të këtij ligji, por jo më vonë se data 1 shtator 2017, zgjidhja inspektorit të lartë të drejtësisë dhe prokurorit të përgjithshëm do të bëhet me 2/3 të anëtarëve të kuvendit. Zgjedhjet e tjera do të bëhen me 3/5 të anëtarëve të kuvendit. Tani, këtu është problem numrash dhe interpretimi. Që do të thotë? Derisa kushtetuta aty të thotë, në zgjedhjet që do të vinë mbas 1 shtatori, ti ke për ta zgjedhur prokurorin me 3/5, që këtu të çon automatikisht, ky është sistemi i interpretimit të kombinuar, automatikisht në 148A, ku i jep KLP-s emrimin e tre anëtarëve, zgjedhjen, Këshillit të Lartë Prokurorisë, zgjedhjen e tre anëtarëve, të cilët do të përzgjidhen për të votuar me 3/5 nga, dhe kjo dispozita të përkohshmit në këto momente krijon një konflikt. Pse? Sepse konflikti krijohet në dy momente. Momenti i parë është ai i sa është numri i atyre që do të zgjedhin. Unë interpretoj kështu, interpretimi është personal. Dhe nga ana tjetër, më falni sekond, nga ana tjetër, për sa i përket aspektit të tu thot është në kohë derisa zgjidhet tjetri. Por ama vlerësimin e këtij prokurorit të përkohshëm ja jep po KLP-s me të gjitha funksionet dhe ja jep po ligji. Atëherë kush prevalon? Kushtetuta apo ligji? Të gjithë kush prevalon? Ai kryeministri është te kolegu Zhej tani. Po ti ishte duke ndjekur Nuk ka problem. Edhe kryeministri edhe mund të vinte edhe këtu dhe debatonin ballë për ballë me kryeministrin. Për të vënë atje them kandidatë të bashkë për gjithë. Po juridike në këtë pjesë. Nga regjia bëjnë shenjë që kemi vetëm pak sekonda. Qëse mund të thuash këtë mendim për të kundështuar? Jo, për të kundështuar këtë, e kundështoj sepse
ky prokuror i përkohshëm nuk zgjidhet. Këta i ngatrojnë gjithë gjëra, i caktohet. Ka një termin tjetër veçanë në ligj. Po të shikosh që caktohet, është tjetër dhe që zgjidhet është tjetër. Po kush e cakton votohet? Do votohet. Tani po do votohet në parlament. Tani lutem thotë caktuar në votorin. Do votohet në parlament. Do zgjidhet ligji. Po po, shikoj në ligj. Jo, si është ligji? Ja shikoj. Kishim votën. Ja e kam përpara. Ja e kam përpara. Më fal. Caktohet e di përmendesh thotë caktohet. Ka shumë të drejtë, dhe unë jam kundër, jam kundër mendimit të Nejdës. Po, se nuk është tani, duhet jemi të nuk thotë, nuk thotë ligji, prokurori përgjithshëm. Thotë, caktohet një nga... Caktohet, a i që do kryjë funksione dhe prokurori të gjithë. Por ama, kush do ta vlerësoj? Dhe me vendim të kuvendit, pra, ka përcaktuar dhe instrumentin, instrumenti juridik në atë të cilin po fjalë për të sqaruar në instrumenti juridik po shpunose instrumenti juridik po publicitet mendimi kuvend kërkoj ndjes publicitet do të kaluam pjesën tjetër tani. Faleminderit që jeni në studio. Profesor, ju lutem, se e ndërprem kërkoj ndjes se kishim publicitet. Edhe një herë te argumenti për edhe radhën e parë kur ishim e shtrova këtë problem që kudo po shoh edhe te këta të huaj, po shoh që ngatrojnë termat juridike dhe po ngatrove termën juridik e bën lëmsh problemet termat juridike. Ligjvendësi nuk është budolla. Ligjvendësi ka caktuar, i ka vënë emrat gjërave edhe ne jemi detyruar të bëjmë interpretimin e fjalëve që ka, të bëjmë interpretimin përveç të tjerave dhe interpretimin gramatikor të dispozitave ligjore dhe të kushtetutës, krahas interpretimit logjik edhe interpretimeve të tjera. Këta të huaj të obdate Euralius, thonë aty që zgjidhet prokurori i përkohshëm. Jo, është taksative kjo që thonë këta, apo është këshilla për figurin? Jo, ka shumë të drejtë, duke këshilla, është taksative, është ajo se ashtu e ka ligji, por thonë gabim kur thonë zgjidhet, nuk zgjidhet, se po u zgjodh ka mandat. Së është për këtë gabim? Si term. Dim tani se këtu problemi është unë kam kapur gabim me përkthimin, farë profesor në fjallë. Jo, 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 këtë shkruar aty, e këtë shkruar në liqë, e këtë shkruar në liqë. Jo, ato i të Euralius, po themi me... Në qofë se ka përkthyer gabim e qështë e tjetë. Në qofë se kanë përkthyer gabim, në qofë se ata kanë mendimin që zgjidhet prokurori i përkohshëm e kanë gabim se nuk zgjidhet po caktohet. Edhe ligji themi fjalët në anglisht si ka qenë. Ligji caktohet, ja ku. Ligji e ka të përcaktuar në mënyrë të qartë se e mbaj në përmend. Ajo është lloj fjalësh. Jo, jo, një minutë, një minutë. Po është lloj fjalësh. Do ta mbaroj mendimin në përmend. Do ta mbarosh mendimin në po caktim dhe zgjedhje. Në rastin që po diskutojmë, është e njëjta gjë. Nuk është e njëjta gjë. Po është e njëjta gjë, sepse nuk është emrimor. Po të ishte emrim. Caktimi është emrim. Caktimi është një lloj me emrimin. Më falni, të ndryshoj mendimin. Pikërisht. Domthonë janë dy gjëra. Ta mbaroj mendimin. Të ndryshoj komplet. Ja ta mbaroj profesorit. Dhe janë të tjera. Besoj se profesori. Caktimi është emrim? Shiko, caktimi nuk është emrim në kuptimin se emrimi. Po çfarë drejtë na është ajo sa sot çfarë? Ja ta them burrë, po ju stelini se nuk të lën këta se. Do ngarkosh një detyrë për kohë. Ja probleme që duhet të dallojmë, ç'është zgjedhja, që është emrimi, që është caktimi. Po. Zgjedhja është kur bëhet nga forumet caktuara. Emrimi bëhet nga një njeri vetë, prokurori përgjithshëm emëron zëvendësin e tij e keçpruar. Po caktimi, ndërsa caktimi është për të përkohshmet. Do të thotë kur nuk as e emëron, as e zgjedh, po cakton një njeri që të kryej një funksion të caktuar. Ka vende të tjera që nuk ka zëvendës, se po të kishte zëvendës e bën zëvendës. Po mirë, po fal, si një parti politike, më fal Roland, Roland, më fal. Dhe kur ka zëvendës është termi juridik. Caktim, caktohet një njeri. A këtë një rast tjetër? Që caktohet një njeri nga ta që muta bëj këtë gjë, deri sa të vi zoti halë. Po për qatë duhet parlamenti, për qatë duhet tre kandidatura. Një pyetje kisha unë të lutem, një se Roland. Edhe po ta shikoni termat që përdora i atje, a i thot funksionet e prokurorit përgjithshëm. Nuk thuhet prokuror. A më një partij politik është një person? Një do marja, një nga ta që do i mbushet mendja. Nëse një parti politike vendos të propozoj emrin që do të zëvëndsoj përkosisht një rion që do të jetë kryet akuzë shqiptarë, okej? Tani kjo është emrim apo është zgjedhje? Se është një parti politike e cila pretendon të propozoj një emër, është majoranca, atyre është emrim. Nuk është më zgjedhje. Në rastin konkret, ligji nuk ka përcaktuar zgjë, si askush e propozon asgjë. Po thotë caktohet nga me vendim të kuvendit, një... Do të dhe kjo majorancë, profesor,
do zgjidhë një jurist me 1-2-3. Jo, nuk e zgjidh, jo, po do ta çaktoj. Do të çaktoj një jurist për ta bërë prokurorët përkohshëm. Po mirë, po. Për të kryer ligjin. Jo për ta bërë prokurorët përkohshëm, po për të kryer funksionet e prokurorit të përgjithshëm. Po pyetja juaj. Ja si e ka ligji. Po. Po mbaroj profesor. Tani për kështu për mua, kështu është atë ligje ka shkruar, atë po dim ta lexojmë edhe një herë si e ka atje. Pra, Caktohet, ja jo e lexoj unë, caktohet me vendim të kuvendit, caktohet ti kryej përkohësisht një nga prokurorët me më shumë eksperiencë në radhë prokurorëve. Po, para, të kryej funksionet e prokurorëve, lexoj që në fillim. Të kryej në rast se mandati, në rast se mandati prokuror, po e lexoj nga fillimi i të dy. Në rast se mandati prokurorit të përgjithshëm përfundon përpara kohe, përpara krijimit të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, funksionet e prokurorit të përgjithshëm. Funksionet e prokurorit. Po, po, funksionet e prokurorit ku janë? Po, jo, më është tjetër, ka është tjetër prokurori, ai ka caktuar me lart, ka caktuar me funksionet që merreni me. Ora, çfarë do të thonë funksionet? Se ai që do zgjidhet i prehershëm. Funksionet do kryej. Funksionet do kryej dhe ai. Jo, të gjitha. Jo, të gjitha. Jo, jo, të gjitha. Edhe ato që edhe ato që lexovi ai, çka ka kufizuar? Ai nuk lexovi kufizimet, ai lexovi të gjithë çka ka të drejtë. Jo, fal, ke një paragraf më poshtë si ai interpretimi sistematik i gjërave. I treti, po si jo. Që do thotë atje, ky njeri që do kryej funksionet e prokurorit të përgjithshëm ose mund të kryej edhe prokurorët përkohshëm, i ka të kufizuar. Të referonte dispozitat kandidatare. Funksionet, nuk kryej çdo funksion. Po kryen ato funksione që janë përcaktuar që të lidhoj prokurori në statusin e gjyqtarit të kujtësh i përkohshëm atje. Pra, nuk e ka të tilla. Prandaj edhe ai nuk e ka përcaktuar, nuk thot, fali që thot caktohet, nuk është as me 2/3 që është deri në 1 shtator dhe as me 3/5 që bën mbasi të krijohet çini lartë. Po, atëherë me sa? Pyetja logjik, pyetja, atëherë pyetja ime që lind me interpretimin e kushtetutën dhe dispozitën kalimtare, se për mua kushtetuta vlen mbi të gjitha dhe për mua ajo është ligji. Ti e thot me 3/5, atëherë kushtetutën ku ta fusim? Të dispozitat kalimtare të kushtetutës ku ti çon? Ju është që po më kundërshtoni të gjitha në këto termat. Jo, nuk do. Jo, është për debat. Tani ka një problem tjetër. Deri këtu për mua, si që interpretoj unë edhe më duket vetë ai Zoti, interpretoj mirë. Se cilin e interpretimin juridik është i lirë të japë versionin e tij. Jo, po kam përshtypjen sigur jam i sakt në këtë interpretim. Kam përshtypjen, mund ta kem gabim, po unë them jo. Dhe jam i saktë këtë dhe nuk diskutohet problemi që deri këtu problemi është i zgjidhur dhe kot bëjnë lafe që njëra palë që palë tjetër. Është i zgjidhur, problemi vazhdon në tej. Se ai thotë që ky i përkohshmi duhet të plotësoj kriteret e prokurorit. Po një minutë ta vazhdoj, që më çepë kështu. Tani vazhdo të plotësoj kriteret që do të ketë prokurori i përgjithshëm, i cili edhe po t'i bëjmë, i cilat do ketë prokurori i përgjithshëm, i cili zgjidhet. Po, do zgjidhet brapa. Tani ky prokurori i përgjithshëm që zgjidhet, pra atje ka, duhet të ketë 1, 2, 3, 4, 5 edhe mbi tjera, edhe mbi tjera, mbi të gjitha tjerat ka që do të nënshtrohet vetimut. Tani këtu problemi është ky njeri që do caktohet, do caktohet brenda ditës, do mirret një nga këta prokurorët. Po çu pra do bë? Atë sa Duriani. Nuk e di, nuk e di. Ja, po majoranca pra do blidhet. Do të kaloj në vetë. Nëse vendos vetë majoranca në 7 vjetor, ne do kemi prokurori për të vendosur majoranca do vendosi. Po mirë. Po mirë. Mund të mund të thuash vetëm një minutë. Lutem, lutem, lutem. Ka një pyetje, ja, lutem vetëm. Po të mbarojmë çik të që po thot profesori. Po e mbaruam. Ç'ka ç'ka do të thotë? Shikoj. Një gjithë kuptoj, që të masjarosh se e kuptova atë, po një pjesën e dytë të kësaj. Ky prokuror që do caktohet si pas jush? Jo si pas mjë, si pas ligjit. Caktohet thotë në kushtetuta, ajo thotë ligjit, së të mune. Po pra si pas jush edhe si pas ligjit. Jo si pas meje. Ky prokuror, ka kohë t'i kaloj vetingut? Tani këto... Do të bëhet fjalë për deri në datën 7. Ne po flasim. Ky do të do kaloj do në procedurën si çdo prokuror që do kaloj sot, nesër, pas nesër, por që koha është më e gjatë. Tani bëhet fjalë që 2-3 kandidat do t'i nështrohen vetingut për të qenë prokuror të përgjithshëm të përkohshëm. Tani ne po shtrojmë problemin si e ka ligjit. Do i kaloj apo po flasim a janë gjendet a zgjidhi praktikisht. Po që puna për zgjidhjet praktike të problemeve, ne kemi kaluar të gjitha çaqet deri tani, kanë kaluar të gjitha fatet kushtetuese, kanë kaluar të gjitha problemet edhe për organet e tjera. Ajo që duhet të sqarojmë këtu është, prandaj, si do veprohet, do i nënshtrohet këtij vetingu këta, sepse aktualisht instancat
institucionet e vetingut po merren me ata që kanë kandiduar për në KLP. Dhe janë duke studuar dosjet e tyre. Tani, do të duhet me hapa të përshpejtuara të fusin personat për jetë. Oke, do të jepë sërish fjallën, zoti. Pyetje për ju. A rrezikojnë, zoti Beqiri, që kjo majorancë të ketë prokurorin e përgjithshëm, të ketë vetë, se ajo do të zgjedhë, ajo do të caktojë, si thotë profesor Muçi. Dhe atëre ne, në vend të bëjmë një reformë për drejtësi, qeveria ka prokurorin? E thamë njerë që aji është i përkosho, edhe përkoshmëria ati në kushtet si po ecin punët në këtë vend... Se pasaj bëhet i prerëshëm. Në kushtet si po ecin, do më thënë, problemet në këtë vend edhe qëfar presioni po bëjnë ndërkomtarët edhe qëfar pritet, do më thënë, bashkimi Europian, qëfar kur do që të japi edhe atë viston për të filluar ne, do më thënë, atë procesin e famshëm të bisedimeve me ta, e ka të kufizuar, sepse maksimalje e maksimaljes mund të shkoj diri në qershor, maksimalje e maksimaljes, por nuk mund të bëhet kur në kurës diri këtu. Pra, aj do tjetë shumë, me të vërtet do tjetë i përkoshëm dhe i caktuar. Se duhet të themi që... Por problemi që ndëron këtu... Rezikon e majta. E majta mund të thotë, di thotë të djathës zgjidhe ti. Po. Se i përkoshëm. I thotë me rëti. Se me rama ishtë të bëj këtë gjë. Tani. E ka pas zemë gjithmonë e majtës shumë të gjërë. Këtu problemi... Këtu problemi... Këtu problemi që ndronë... Problemi që ndronë të ka joj që edhe lufta që ka filluar tani, edhe instrumentalizimi këtu konsiston që e majta ka filluar konsultimet e veta për të gjetur një kandidat. Ka filluar? Sot doli... Po pa tjetër. Sot doli... shefi i opozitës edhe tha s'do t'a lem sa t'jet jeta dha ta bigim shefi i opozitës dhe përse një fjalla për gjithë fjalla zoni basha për zgjedhjen e prokurorit përgjithshëm që do mbroj Tahirin dha. Kapja e sistemit drejtësisë në veçanti e organeve të hetimit dhe të prokurorisë me qëllimin për të garantuar se nën kontrollin e Ramës këto organe nuk do të nxjerrin para drejtësisë kokat e mëdha të krimit dhe do të mbyllin të gjitha hetimet që rrezikojnë Sajmir Tahirin, Vangjush Dakon, Qazim Sejdinin, Agron Xhafajin, Habilajt, grupin e heroinës në Elbasan, kokat e korruptuara të policisë e dhjetra raste të tjera. Qëndrimet tona kanë qenë dhe janë të qarta. Prokurorin e përgjithshëm nuk mund ta emëroj Edi Rama. Ky qëndërmori këtë sum tashpër ndaj prokurorëve, vetëm sepse kërkuan hetimin dhe arrestimin e Sajmir Tahirit, nuk mund ta emëroj prokurorin e përgjithshëm. Prokurori i përgjithshëm i emëruar nga këta njerëz do të thotë fund i hetimeve në rastin Tahiri, do të thotë fund i hetimeve në rastin e Dakos, do të thotë fund i hetimeve në kupolën kriminale dhe do të thotë fush e lirë për krimin. Drejtori. Faleminderit, kthehemi në studio. Pra. Jo, prit pra, prit se ka pyetje. Tani në fakt, unë do të bëj. Po jo se mbarova idenë se ta bëj pyetjen pak politike. Po. Në fakt, zoti Basha edhe për zotin Xhafa tha nuk dalem sa të futen në zyrë. Po. Po mirë, politika këshu e ka, ato që thot ajo... Po fut në zyrë, po fut dyerë. Ato që thot ajo gjallë nuk do bëdë, ato bëndë parat. Të erdi mirë kjo pjotja, e? Po, problemi është që, ja, shikoni, do më thënë, ku konsiston ajo që futet politika. Edhe nuk i le institucionet e shtetit që të ndërtojen si pas ligjit, si pas kushtetutës, nuk i le. Edhe prokurorin e përgjithshëm, të tërë duan të kapin, po pse duan të kapin prokurorin e përgjithshëm? Kush do të kapin? Do të kapi politika, e të dyja krave ka tendenca për të kapur. A të dyja? Po të dyja krave, pa tjetër. Nuk e kapi politikë në qendrës, partija e bashkimit. Ska në fuqi këta e ndëvejti. Po si jemi parlament, se po të kishim majorancën, po të kishim i grupë madhe dhe ne do të kapni. Do bëni për pjekje. Pra, të tërë duan të kapin. Falenderoj për sinqeritetin. Dhe pse duan, po, dhe pse duan të kapin. Duan të kapin se e tha më shqip, se sa e tha sot, shefi opozitës ka ku të vej me. Sepse tha, do të caktojnë ata që të mbrojnë Tahirin e tjera tjera. Kurse këta të
pozitës sot me thonë, nuk u alem atyre, sepse do na mbulojnë ngërdecin, do na mbulojnë rrugën e kombit, do na mbulojnë shitin e detit, do na mbulojnë vrasjet e njerëzve. Po çfarë do si do zgjidhet ky? Pra, të dyja krahat, të dyja krahat janë. Dhe kjo dhe kështu nuk ndërtohen institucionet e këtij shteti, nuk ndërtohen kurrë. Prandaj duhet zbatuar kushtetuta, siç e ka kushtetuta. Duke zbatuar kushtetutën, duke u theksuar kushtetutën. Ata do ta zbatojnë. Duke, jo. Po pikrisht, jo, tani, po ata do ta zbatojnë, po je i detyruar në rastin konkret. Sipas vlerësimit tim, caktohet. Kush do bëj caktimin? Se ky është i problem, se nuk e ka, nuk thuhet kush do ta caktoj. Kush do ta caktoj? Kuvendi do të bëj. Po, kuvendi i Shqipërisë. Po Roman, në kuvend do vend disa propozime. Atëre, propozimet, sipas vlerësimit tim, mund të vijnë nga të gjitha anët, nga të gjitha llojet. Po propozimi mund të bëj edhe Partia Socialiste mund të bëj, edhe Partia Demokratike mund të bëj, sipas vlerësimit tim, kandidat mund të çojnë, ata mund të propozojnë. Kur të vi puna që do futet në rendin e ditës për të votuar kandidati, mund të kandidojë tjetër, do të komision patjetër. Mund të kandidojë edhe vetë një prokuror. Po me sa vota? Po dua të zgjidhem prokurori për gjithë, nuk e pretendoj tani, me sa do Po patjetër, patjetër. Po caktohet, po si jo. Po Roman, ky prokuror ka këtë gjë, ky që do të caktohet. Që? E para që do të jetë si prokuror i përgjithshëm, pra me ato cilësi që ka prokurori i përgjithshëm, e dyta do të jetë me të gjitha ato kritere që do zgjidhet prokurori i përgjithshëm që do vi, pra me të gjitha pa përjashtim ato që do vi. Ja. Dhe jo, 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 po e thot ligji, e thot ligji. Shiko, duhet të kushtetutën ta thotë. Jo me atë që do zgjidhet. Të përheshtë, sepse nuk ka mundësi objektive, nuk kalon dot ai në të gjitha sitën e vettingut. Po njëre vettingut, unë po përheshtë cilësit, që mos të ketë qenë bashkëpunëtori i sigurimit të shtetit, që të mos të ketë qenë një, mos të jetë në politikë, kudo, kudo e shikoshti, mos jetë drejtus në partije politike, kudo e se a shu është do prokurorën, edhe prokurorë të tjera këtu janë, nuk është puna se ai vetëm. Pra, si profesionale, kudo ta shikosh. Dhe pastaj, ta ndërkombëtarët, edhe Euralius, edhe Obdapti që kanë ndërhyrë në rastin konkret, sipas vlerësimit tim ndërhyjnë se ne shqiptarët, megjithëse kemi shqip kushtetutën dhe e lexohet shqip dhe s'ka nevojë në rastin konkret për interpretim për mua, nuk ka nevojë me sa vota do të caktohet. Po s'ka se a nuk ta thot cilësuar kjo dispozitë, ata thot e cakton kuvendi. Po ta cakton kuvendi, mbaroi kuvendi e cakton me shumicë më të thjeshtë. Se thot nuk e thot, nuk i jep shifrën. Po nuk i dhe shifrën ku vendi i thosh me 2 tretat, okay. Po jo, ma rëmë mua, se ta thot tu, po ta thot të një deputet, 2 tretat, 3 testat. Shtafe një deputet në salë, 36 votojnë që të caktohet, u caktua. Me këngullë, këngullë, u si jam dhe akord të vete, sepse janë dispozita kalimtare për shëtushëm. Ka kandidatët? Kandidatët? Kandidatët, kemi, se po përflitë dhe një, ti themi, si pas vlerësimit tim, edhe, po më thënë, unë nuk kam gjë konkrete që të them, por jam i bindur që do të bëhen konsiderat këto gjëra. Për vetë situatën që jemi ne, si e kemi situatën politike në vend, sa të acaruara janë edhe ku e kemi, do më dhe në qarë shkallë, qarë nivelli e kemi rritur artificialisht do njerë, po ndo njerë edhe me të drejt atë luftën politike, a i nuk duhet vi nga, do më dhe nuk duhet vi nga ato kandidatura që njëra forcë politike apo tjetra ta përdorin atë si mburoj, ta kenë si antiplum. Po nga të vi? Si antiplum. Në prokuroria do vi ai, në këtë sistem do vi. Zoti, do vi nga prokuroria. I baraz larguar nga politika. Do vi nga prokuroria apo nga politika? Na prokuroria. Atë, zoti Beqiri. Po na po do zgjidhet nga prokuroria do zgjidhet. Na prokurori do zgjidhet. Te po them unë do zgjidhet. Jo të zgjidhet. Do përzgjidhet. Do përzgjidhet. Jo përzgjidhet. Jo përzgjidhet. Jo do ta bëj përzgjedhjen. Jo, mos ju lutem, mos foni përzgjedhje se po shtuta apo kush. Përzgjedhje ka të drejtë, thash edhe një herë, ka të drejtë ta bëj Kuvendi i Shqipërisë. Dhe Kuvendi i Shqipërisë ka grupe parlamentare. Grupi parlamentar i Partisë Socialiste thot për mua bie fjala. Pra do ta bëjmë drejtë ka është miri. Shkurt pra do ta bëjmë partisë. Do të rinë që përmendën një herë. Dikush tjetër. Okej, jo. Do të jo. A do të bëjmë partinë politike? Po, të lutem. Dikush tjetër do të jo. Të lutem, do të Shqipëriku mi. Më fal, do ta bëjmë partinë politike. Grupet parlamentare
Grupet parlamentare. Po partia do partia, partia. Partia do bëj. Po nga hëna nuk vjen në bordeu se diku do ta bëj përkohësisht atje, se po flasim kështu tani edhe neve siguri jemi. Diku do ta bëj tani. Partia e zgjidhjes ka gjatë. Ta ti japi emrin partia ta vë. Ti ka shumicën te mbroj njëri. Edhe mbroj. Kjo është të zihemi kohë. Po në final ajo do vjen. Deri më sot të nderuar, të nderuar të shikues, deri më sot janë katër emra që përfliten dhe ne do ti do t'i nxjerrim madje edhe me fotografi. I pari është Enrico Ligori, po regjia fotografin e prokurorit. Pastaj e kemi bërë cili është kandidat për qendrën e prokurorit përkohshëm. Ky është Enrico Ligori, është prokuror. Ka një civil të rënd. Ashtu është ligji atë. Po ligji është. Po kemi civil të tip. Ne do të bëjmë që të përzihemi pas prezidentit ne. Tuajve. I dyti është dritar Reshka. Ligjin e kam bërë për vetë. I sotën e dritar Reshka. Jo, do të pyes për gjithë. Ky është prokurori dritar Reshka. Është Anila Leka, fotografinë e saj ne nuk e disponojmë. Po kemi emrin. Kemi dhe Ferdinand Elezin, kryeprokuror i apelit në Durrës. Foton e Ferdinand Elezit, ju lutem. Ky është Ferdinand Elezi, prokuror, kryeprokuror i apelit në Durrës. Tani do doja mendim për këto katër kandidatura. Për këto kandidatura. Që në fakt nuk janë katër, të jemi korrekt me teleshikuesit edhe me personazhet, nuk janë kandidatura zyrtare, janë ato që përfliten në qarqet po themi juridike, por edhe mediatike. Zoti Doja, mendimi juaj për të katër kandidaturat. Atë ndërkohë mund të jepi regjia disa herë katër. Këta tre ato lekë nuk e njoh për hir të vërtetës. Nuk e njoh. Pasu çështje të rëndësishme për përgjigjshme ta punuar. Ose nuk e ose se kisha fotografi, nuk e kisha. Do të thonë nuk e lidh dot kush është. Për Zotin Ligori. Zoti Ligori ka eksperiencë, ka punuar ke krime të rënda kaq kohë, don e ka filluar nga gaveta prokurorin. Kur e thua gaveta ti pra ta i se dinë. Nga ushtar. Nga gaveta e di ajo që ashu, e ka filluar nga oficeri policisë gjyqësore dhe deri në shkallën e gjyqësorit. Prokurori. Tani këto cilësit zoti Doja pra aftësitë personale për mua i ka. Integritet i pakorruptuar këto, dhe këto janë shumë rëndësishme tani. Me këtë dy, po ka dy gjëra të cilat janë shumë problematike që do t'i themi tash. Ja, do të pyes ti gjithë, po. Shiko tani, domon kur tha ajo, këto do t'i sqarojnë këto institucionet e krijuara. Ora çfarë mendoni ju? Çfarë mendoni ju zoti do? Se ju jeni avokati jeni në. Po pse do të gjen mendja që do them që mendoj nuk e meriton? Ka se ti për kurpi. Po jo më shpirt, po nuk e them dot. Falenderoj për sinqeritetin. Kolekt për kolekt. I dyti, Dritan Reshka. Dritan Reshka, prokuror gjithkohës, ka qenë zëvendës prokurori Tiranës, ka qenë shef seksioni, është i pregatitur, është i pregatitur, e njef do në institucionin e akuzës. Aqë më shumë që është nga Librazhdi dhe ka një plus më shumë. Se? Se? Se edhe unë kam dhe një vërca konë një brashtë. E kuptohë, s'kuptohet fare se për që e ke fjallë. Ferdinand Elezi? Në thamë se Ferdi është... Kërë prokuror i apelit. Po i apelit. Në durës, po? Edhe kjo ka një jetë të tërë, do më në bile... Për nga vjetërsia në punë është më i vjetëri. Po? Jo për nga mosha. Është i pregatitur e njef... Tani, janë me integritet. Tani, me të tre vodhe një shërbet. Shiko, me të rëmën nuk... Nuk po këtë për eksperiencën. Unë jam dakor, gjithë kanë eksperiencë. Gjithë janë emrat të njërë, për për kështë kjo qështja. Qështja është nësa to i kanë cilësit e dura për qërë në të vënd. Nësa to i kalojnë vetingun, kjo është vetja. Shiko, unë nuk kam punuar në shik as njerë. Që të di, do më në të dhëna për shta... Nuk do të shkuar problemi e kaloi vetingu. Unë po të them, për mua, për mua unë shkoj... I them një dy kriterë, unë të pengoj da... Jo, që ti letë në diskutoj për dy kriterë, se nuk po u shkoj në mendje. Më faktë ta sero. Unë jam përdit në kontakt për shta. Dhe unë i shikoj në ana profesionale. Në ana profesionale janë... Do në e meritojnë të tre. E një defekt kanë këta? Defekt. Se e bërë shërbet. Ka syze, do më në këshu, kanë... Qa defekt është, unë pëthem që janë me tërmëndë, do më në të pregatitur. Oke, e kuptohë. Pjesën tjetër,
Enida, për ty, të tre, ata që përfliten, jo kandidaturat. Enrico Ligori, për ju. Eksperienca në letër është e mirë, është pedagog në shkolla magistraturës, vjen në 96-ën është diplomuar, ka një eksperiencë të gjatë duke filluar nga oficeri policisë gjyqësore që për mua është çelësi i drejtë i aspektit penal, nga ana penale ato janë aja, ato bëjnë gjithçka, ka eksperiencën e duhur. Tani, këtu flasim për kurrikulum vite. Por kur vjen puna për elementet të tjera që lidhen me ato që janë kriteret... Se dhe emri vjen nga Roma. Shqe që si bëjmë është djepi drejtësis. Dhe që ose do të shqipësha pasaj në aspekt, do të shqia, të thëmë pak nësaj, më shqip, nga ana e kriterve i plotëson apo jo, kësa i takon organeve që kemi ngritur apo stafat për këtë pun. Tani, unë nuk arritë të kuptoj një gjë, këj prokurori përgjithshëm i përkohshëm, do përfshindo një nga këto kriteret e vetingut apo jo? Të mbaroj me këto. Foto tjetër, kemi dhe një zonjë, Anila Lekënë. Për zonjën, në fakt, nga kërkimet e mija nuk e njofë, mundova të kërkoj pak, po s'kisha asilu informacioni dhe si kërkishme që farë të tenë. Drita Reshka? Për Drita Reshkën, është vjen nga shkolla magistraturës, nërsa doktor Ligori jo nuk vjen, këshu që si pasoj ka një, mendoj dhe një hendek përsa e përket formimit, është nga shkolla e magistraturës dhe duke që se vjen nga ky formim, mendoj që ka një plus përsa e përket edhe kriterit kushtetues në këtë drejtim. Ndërsa, doktor Ligori nga ana tjetër ka gradën shkencore, si doktor shkenca, shu që kompensojnë, le të themi. Po që jam dhe akord se për mua nuk është kompensojnë këtu. Nëjse, titull të akademik në Shqipëri ka në gjëllë zënë vëndin që gjenë, përsa i përket brezave tri sidomos. Po nuk duat të ju të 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 nuk ka lidhje fare më brënda për jashtë. Por mendoj që ka 14 vjetë eksperiencë pune, të shi të shojnë. Kush ishte se me një gjithë si të akord me ty unë, duon më disë titullin edhe... Mosna e ka nërë, të lutëm, të lutëm, të lutëm, jo se është e rëndësikë. Po jo sepse po diskutëm këto, Ferdinand e Lezit, lutëm, zoti doja, zoti doja, më pase, zoti Ferdinand e Lezit, lutëm, fotografi, regjia, po? Nga eksperienca, në qofse do të përcaktonim atë që dhëtë profesor Muqi, të caktojmë edhe më të vjetri në zbatim, fjalë për fjalë, literalit, të shuajmë të aty që është dispozion normative, do të ishte më i përshtashmi nga ana e karierës, si vite pune, a plotëson kriteret e tjera, nuk mendoj që jam unë personi durë për të thënë. Ju lutem, zonja Medullari, për të katër kandidaturat, i njëfin si njëfin, nuk ka... Unë jam femër dhe jo, nuk mund të shprehem, sepse nuk duat... Mi, gjithë e si ti shkjo, zonë Ligori, po? Unë jam femër dhe mbështes femërat. Zonë Anila Lega, s'kemi fotografi, zonë Lega. Një sekund, unë sigurisht më takon të mbështes femërat, por do të pyesja, do të doja të dija diçka më shumë për sa i përket procesit vetingut që këta duhet kaloj, nëse kanë kriteret e dura për të mbajtur atë pozicion apo jo. Kjo është çështja, nuk është çështja eksperiencës, gjithë kanë eksperiencë. Zotin Dritan Reshka? Për këtë pra po thotë. Dhe nuk keni një. Nuk keni një. Unë shprej harë në kërgjësi, nuk duat flasë në emrat për vetë. Okej, do vazhdojmë pas publicitetit përsëri me opinionet e tëftuarve për ata që ne i quajmë emrat e përfolur për të qenë prokuror të përkohshëm të përgjishëm. Publicitet. Falendirit, kemi në studio, Zotin Dobjani, mendimi juaj për... Si me ndonë tja, po si... Kandidatura parë, Enrico Ligori, lutem regjia, foto? Unë për fatë i njofë këtë katër. Ti që nge përdu pjëtu? Këtë gjithë kam lështime pozitive. Enrico Ligori, foto? Këtë katër kandidaturat, por kur këtë bësh me disa... edhe kur të kesh dy, du të thosh qëfar ka njëri edhe ka tjetër. Du t'i nisim nga neni 23 i ligjit për kriteret për vlerësimin e kandidatëve. Që thotë që duhet tjetë integriteti morale dhe profesional i kandidatit, rezultatet e vlerësimit profesional në fushën e drejtësisë penale, aftësit organizative drejtuse, vlerësimin e elementet plotësusi që është tritu gadar shkendësorë, gjutë e huja, a kanë marrë në një zarf apo jo? Tani, i ka dy, që bënë dalim, në rrasë dhe kur kandidatët kanë të njëtën mirit, vlerësohet vjetërsia në ushtrimin e profesionit dhe eksperienca profesionale, e që tha Enida. Tani, a më të vjetërt janë Enriku dhe Ferdinand. Ferdinand e Lezë. Ja, është Ferdinand. Ferdinand e Lezë.
Nga më të vjetrit tash, nuk është më i vjetrit tash, nga më të vjetrit tash. Janë. I lutem edhe foton e Ferdinand Elezit. Ja fillimi i vitit 90 kanë të dy atë. Në startin, domethënë me karrierën si filluar që ka oficer për këtë gjyqësore. Apo kjo është shumë e rëndësishme, po mbas 90-s, mbas rrëzimit të komunizmit. Po, patjetër. Kan karrierë fare, do kanë, nuk kanë. Asnjëri nuk ka karrierë. E po kjo është është e rëndësishme për ta theksuar. Tani, asnjëra tash përfitet nuk kanë përvojë pune gjatë sistemit komunist. Enrico ka disa muaj që është bërë doktor i shkencës, ka bërë një temp shumë të mirë në fushën penale. Kurse Ferdinandi ka disa vjet që është doktor i shkencave, është edhe profesor i sociologjisë dhe prej vitesh pedagog në fakultetin e tij. Njëfke aq mirë tas. Po tash janë shumë mirë se çe çe ke ti për të pyetur Rama aty pyesi. Tani ato aftësitë organizative duhet parë se çfarë funksioni është ka kryer, nëse dikush nga këta ka qenë vetëm prokuror, prokurori thjesht shef sektori në raport me dikë tjetër që ka qenë atë disa vite është Ferdinand Elezi. Po. Fakti kasi një është ai më favorizuar sepse ka qenë kryer prokuror. Shumë të favorizuar. Tani e ka favorizuar në ligji, kriteret e ligjit, jo unë. Unë po vend duket çfarë të dhënës kanë ata, siç i njoh unë. Sepse jo pse dikush thotë që jo nuk ke drejtë në këto. Jo, zoti Ligori ka qenë prokuror i përgjithshëm. Zoja Nila Lega ka shumë vite prokuror i përgjithshëm. Është një unë nuk e mohova aftësitë të tyre. Po marr ato të dhëna që kërkohet sipas nenit 23 të ligjit për kriteret që duhet të ketë prokurori i përgjithshëm. Dhe kandidati që duhet të jetë i ngarkuar si prokuror i përgjithshëm, sipas këtij ligji, nenit 109 duhet të ketë këto kritere. Tani cili do që do të caktoj këtë ngarkuar me detyrë prokuror i përgjithshëm, patjetër që duhet të ketë parasysh këto. Tani po bëjmë një pyetje të tillë që zotin Ligori ne do ndjekim dhe një për rastësi unë kam pasur një intervistë zotin Ligori dhe do ta ndjekim, është një intervistë shumë e shkurtër dhe të kthehemi në studio për të bërë dhe një pyetje për gjithë të ftuarit. Ndjekim një intervistë zotin Ligori. Mos e reklam kjo që po i bën. Etojmë për çfarë etojmë, sigurisht nuk ka vend për të dëshiruar. Po, natyrisht pritshmëritë e publikut janë që të etohen edhe zyrtarë të lartë, të gjithë prezumohen të barabartë para ligjit. Sigurisht politikanët janë një pjesë e shoqërisë, të cilët janë në syrin e publikut, janë veprimtaria e tyre është në vëzhgim. Natyrisht media, skandalet e shumta që ndodhin dhe pasqyrohen në mjetet e informimit publik, ai që populli kërkon, njerëzit kërkojnë që ashtu siç procedohet një, të themi, kundërvajtës i zakonshëm, një person i cili ka shkelur ligjin, qoftë duke drejtuar automjetin pa dëshmi, qoftë një person i cili ka vjedhur, ashtu edhe ai që një politikan të mos shmanget. Sigurisht kjo nuk është një gjë e lehtë. Nuk është një gjë e lehtë. Pse, cilat janë pengesat? Pengesat kanë të bëjnë me faktin që, si të thuash, politika ka një ndikim mbi gjitha institucionet e shtetit, përfshirë dhe prokurorinë. Ndikon politika? Sigurisht, ndikon. Juve mund të bëni një veshtrim historik prapa dhe duhet të dini që 4-5 prokuror të përgjithshëm janë shkarkuar pikërisht nga politika. Ky ndikim i politikës mbi prokurorin e përgjithshëm, natyrisht pasqyrohet edhe në vartësit e tij, të cilët hetojnë këto fenomene. Gjithsesi, kjo nuk do të thotë që çështje nuk ka pasur, hetime nuk janë kryer. Natyrisht pritshmëria është e lartë, por hetime ka pasur. Një gjykatë që nuk jep pafajsi është një gjykatë e frikshme në gjykimin tim. Një gjykatë që jep pafajsi është një gjykatë garantiste. Pra, qytetarët kanë garancinë që nëse ata akuzohen padrejtisht nga prokuroria, kanë një gjykatë e cila mbron interesat e tyre dhe është garant e tyre për të mos i shkelur të drejtë. Nuk duhet të trembemi nga pafajësia. Lufta ndaj krimit, qoftë në Shqipëri, qoftë në çdo vend tjetër, nuk është një domen ekskluziv i prokurorisë. Në luftën ndaj krimit marrin pjesë të gjithë institucionet. Edhe shoqëria civile. Të gjithë janë të përfshira në një farë mënyrë. Po kështu thotë policia, zoti Ligori. Po sigurisht kështu thotë policia. Domethënë, që nga konstatimi i veprave penale, janë është policia që merr kontakt në parë me vendngjarjen, me krimin, me autorin e saj. Sigurisht njoftohet prokurori, hyn prokuroria në lojë. Të gjitha këto hallka duhet bashkërisht
të ndërveprojnë, të bashkunojnë, të kooperojnë në mënyrë që të japin një përgjigje kriminalitetit. Natyrisht, kjo është njëra pjesë e problemit. Pjesa tjetër është, sepse kriminalitetin juve dini shumë mirë që sistemet diktatoriale ose sistemet totalitare e luftojnë shumë mirë. Por, natyrisht, në këtë rast, garancitë janë për tokë. Pra, lufta ndaj krimit, ndaj kriminalitetit, pjesët cilës, sigurisht, një pjesë rëndësishme është prokuroria, duhet të kombinohet edhe me garancitë për personin akuzuar. Faleminderit, zoti Muçi, për kandidaturat. Fakt, unë e vendosa dhe zotin Ligori, edhe për arsye se kam pasur të ftuar në një nga emisionet për drejtësinë, dhe ishte një rast shumë i mirë që ta shikoni njerëzit cili është personi që përflitet. Nga ata që dolën atje që flet emrat, unë për fat keq njoh vetëm njërin, vetëm Grigorin, ata të tjerë nuk e njoh fare të prokurorisë. Gjunaqi se njoh, por nuk e njoh. Por unë... Dhe cili është mendimi juaj? Mendimi është ky që prokurorët të cilët do përzgjidhen, po themu jo do zgjidhen, po të përzgjidhen për të caktuar në njëri prej tyre në funksionet e prokurorit të përgjishët përkoshën, do tjetë shumë i kuvizuar numri i këtyre personave, sepse ligji ka përveç kriteve të tjera, ka vene të gjitha dhe Zonjosha Bozheku, kështu, dhe tha që janë edhe, është edhe një kriterë shumë... Mirë përzgjidhen e ti cakton, për edhe ti ta cakton... Jo, jo, e theksoj, se këtë kisha parasyshun, bëjo tha jo ati, që këta duhet të plëcojnë përveç të tjerave, jo figura morale, më the, tashtë do gjira që arkan ati, edhe të kenë baruar shkollën e magistraturës, ose të kenë gradë shkencore. I kanë? Po, po, po. Një minut. Ndaj themu, numri është i kufizuar i personave, nuk thash vetëm për këta unë, unë them numri i personave që përzgjidhen, që do përzgjidhen, që do aplikojnë, është shumë i kufizuar. Sepse shkolla e magistraturës është e re, edhe janë të pak të ata që kanë mbi 15 vjetë në punë. Nuk e di a ka, po s'ka ky 15 vjetë, ky që është Reshka. Dhe zoti Reshka është emëruar në 2003-shën prokuror. Sa i bje kështu? I bje 14 vjetë. I bje 14 vjetë. Duhet mbi 15 vjet. Duhet mbi 15 vjet kriteret e tjera, kështu që duhet të ketë shkollën e magistraturës ose duhet të ketë gradë shkencore. Tani unë këtu do të bëja një koment të vogël për gradën shkencore. Ata që kanë bërë ligjin, fatkeqësisht po e them haptas, kështu nuk marrin vesh fare, nuk din ç'është grada shkencore dhe ç'an titull shkencor. Mirë ta them edhe një minutë. Ç'an titull sepse ka vënë atje gradë shkencore. Grada shkencore është me ulta, janë titujt më të lartë. Grada shkencore është doktori i shkencave, ndërsa titujt janë kategoria profesor, profesor dhe profesori asociuar. Po siç jo siç ka mua se kanë gjithë tjerë që kanë ligj. Siç ka ligj. Ndërsa ai atje, ndërsa ai po të bësh interpretimin të vin tani atje nuk u vën do fillojnë edhe po të shpjesh një profesor që ka titullin profesor, jo thot ai. Fenese po profesor, profesor se për të bërë profesor do kalosh një herë nga doktor. Mirë, po si do të qoftë ai të thotë, duhet të thoshte që kanë titull se grada shkencore. Tani profesor më falni se do ma lejoj pak me qenë se në prizmë do ma lejosh të profesor. Se ka edhe doktorat. Nuk jam sensibël për këtë pjesë e titujve dhe gradave. Ka një gjë që nuk jam sensibël ti. Po mbi gjitha këto pjesa akademike jam shumë sensibël në mënyrë të veçantë. Dhe në Shqipëri profesorat e nderuar kanë nxjerr nga duart shumë student, kanë parë dhe shumë të tjerë, të më mirë apo më keq të formuar. Dhe që ka pasur një abuzim shumë të madh ke gradat dhe titull shkencor në 27 vjet ka patur. Dhe nuk është kriter dhe nuk është kriter di 27 vjeçar të bërë profesor të asociuar. Profesor të asociuar në moshën 27 vjeçare që nuk ka as qell as kohë. Ka, në Shqipëri ka. Po, po. Oh my god. Do jetë në një drejtor në një kështu se nuk ka. Jo, është vetë ka qenë dhe pedagog, nuk ka rëndësi se më intereson ta personalizoj, po 27 vjeç profesor i asociuar o duhet të jesh Marksi që u bë 23 vjeç doktor shkencash. Ose nuk e di si ta shpjegoj. Po as u bësh. Andaj e bëri botën çorap. Jo, s'bëri botën çorap, varet si interpretuan se në universitetet më të mira të botës ata e mbajnë për idhull në 10 librat që njeriu duhet të ishte komuniste. Jo, nuk jam komuniste, jam e përgatitur le të themi. Nuk është kjo ideja, por doja të dija ke profesori, ka të drejtë kur thot grada dhe tituj. Sepse ke koncepti gradë dhe tituj, duhet çofesh dhe aftësitë dhe mënyrën se si janë marrë këto grada dhe tituj. Ne kemi njerëz që kanë shkruar disertacione plagjatur. Që s'kan shkuar një rresht, që kanë bërë artikuj, nuk filloj të bëj emra se do ishte të mërshme, që kanë bërë artikuj të vjedhur nga të tjerë. Nuk është çështja për të bërë emra unë se s'jam unë vetingu, po të isha pjesë e vetingut, garantoj që do i hyja me lopatë në këtë pjesë.
Po, bëra një aplikim si këshilltare ligjore, por çuditërisht me thënë drejtën aplikova, çojm rezultatin se dhe la koma. Paske që shumë e kualifikuar. E, isha overqualified, po, në fakt ma than, edhe ma than në diskutime sipër, po kjo është tem tjetër që do kemi kohë për ta diskutuar. Për ju, zoti Beqiri? Unë i pash të 4 kandidatura dhe të 4 i njof. I njef, do dhe në ke pasë më radhën e punën? Po, të 4 i njof. Mendimi juaj? Edhe si pas blerësimi tim, mundet, çdo njeri për tyre mund të caktohet. Tani mos e thua këtë që ata i dalin digjen, se nuk është çështja për ministrin. Sipas blerësimit tim, thash, çdo njeri nga ata edhe mund të caktohet. Mund të caktohet. Kuptohet, në rast se i plotësojnë ato kritere, domethënë, ajo që duhet të paktën përvojë pune 15 vjeçare, ajo është kriter, nuk e shmang dot. Po është normal. Ajo që duhet të jetë është normale. Ajo që duhet të ketë mbaruar shkollën e magjistraturës ose të ketë ata thon grad, por unë do thosh ja titull do ish më mirë se gradat janë marr siç merreshin edhe këto universitetet. Kush nuk i merr? Se kemi një avokat neve që ai s'ka mbaruar shkollën fillore, po titullin avokat e ka. Kemi disa, jo një. Edhe problemi është pra me titull shkencor. Se titulli është më i vështirë. Dhe titulli është profesor doktor, e tjera, më përpara ishte ajo docent, nuk e di si është barazuar tani. Nuk është ajo. Por, po e qartë, po e kam fjalën, pra titull duhet. Edhe atëre kjo plotësohesh mirë. Gjithsesi, unë vlerësoj që derisa ligji i ka vendosur si kritere, po komplet, do më thënë, e ka bërë ligjore që si do jetë prokurori përgjithshëm në ato tre kandidatura që do përzgjidhe në këshilli i lartë i prokurorisë, pra njëshi, dyshi, treshi, këta që do caktohen, duhet të kenë këto cilësi që do ketë njëshi, dyshi, treshi që do caktohen dhe do fitojnë për prokurorë të përgjithshëm. Kjo është për mua është shumë pozitive. Po përsa i përket pastaj që do jenë këta, unë va thash edhe në fillim, të mos harrojmë që do tjetë, si pas vlerësimi tim, gjithmonë do tjetë kriteri kryesor, do tjetë ajo që tjenë të baraz larguar, tjenë sa më largë politikës, tjenë sa më largë të të qenurit të, që jo po është burri kësaj, jo po është i ti, jo po është ati, e tjera. Do të gjukjojë të ligorit anë se ma shumë dhe ti është jam e bindu se është i caktuar. Këj caktuari do kjen konsiderat shumë mirë të gjera. Dhe nga të katër këta që thatë aty juve, nga të katër këta që ju thatë aty, nga të katër këta, unë vlerësoj që mundet mos jetë asnjë nga ta. Por që mund tjetë një zonjë nderuar, mund tjetë një zonjë nderuar. Ti di në gjithë se pisa një nderuar. Jo, nuk është problemi. Mund më sinë se nuk ju takon, apo... Jo. Si kishe? Jo, unë e kam kje. Ma jo, do di në gjithë. Jam i bindur, thash, që do shikohen të tëra lojt e kriterive që i ka ligji, të gjitha pa përjashtim, por derisa është i caktuar dhe është shumë i përkoshëm, do të largohet, do më dhe politika nuk do të bej kujdesin maksimal që të mos thonë e zgjodhën sepse ka këte apo ka te, ose eshi këti apo eshi ati. Da, vetëm për një gjë nuk kuptojëm. Unë blerësoj. Vetëm një gjë. Do më dhe sepse ne sot nuk dim asnjë, edhe pse ka... Më falj, e kam në tjetër aspekt. Edhe pse ka fare pak ditë në ndajnë nga kur do meret këj vendim për rëshu. Ne nuk kemi një që të ketë kandiduar. Unë duat të bëhem prokurori përgjithshëm. Ti ve do? Unë, nuk i plotësoj kriteret. Sa kej. Kam ca... Nuk ka kandidat për të caktimin e ordinit. Jo, s'ku kuptove. Nuk ka kandidat për këtë rast. Po si? Nuk ka kandidat që të konkurojnë. Okej, se po flasë arbojë. Kujti deket të vëndit e mere vëndat të vëndat. O, zotë doja. Pos më cakton do t'i mua se unë mund t'kem pretendime për t'u bërë prokurori për gjithëm. Po mund të besh, në momentin, më falj, në momentin që do bëhet definitiv prokurori për gjithëm. Nuk të pengon. Se duhet... I përkoshim se që pa mandat. A i që duhet i përkoshim ka drejt kandidoj për prokurori për gjithëm. Ska si problem. Edhe këta që është një dhajo sekretisë. Shemë të katër këta mund t'jem prokurori për gjithëshëm. Atër nuk e dim. Edhe të renditet një pari, i dyti, i treti. Në të katër këta që thatë ju mund të renditet një pari, i dyti, i treti. Kam i pyetje. Por mundet mos saktohet. Kam i pyetje.
do ishte më mirë që prokurori i përgjithshëm, edhe i përkohshëm, por edhe ai me mandat, ti ishte një zonjë. Dhe a kemi ne një model të mirë zonjë Nina Rama e vetmja në krye të prokurorisë? Unë nuk e shoh në këtë aspekt. Domethënë, unë nuk dua të shprehem përse i përket faktit nëse kryeprokuroria apo kryeprokurori. Unë dua një njeri që të plotësoj kushtet, që të ketë cilësi dhe që, domethënë, një person që të kaloj vetingun, një person që të japi dinjitet atij institucioni dhe politika duhet t'i mbaj duart larg nga prokuroria, nga gjykatat dhe nga institucionet e pavarura të këtij vendi. Fakti që një parti politike, qoftë dhe majoranca, emëron, cakton, për mua është e njëjta gjë, profesori mund të bëj dallimin më të mirë, por emëron një emër, për mendimin tim, është cënim i transparencës së këtij vendi. Dhe fakti që Partia Demokratike heq dorë apo partitë tjera opozitare heqin dorë dhe thon kurrën e kurrës pa marr pjesë në parlament, pa marr pjesë në votim, është përsëri jo demokratike. Prokurori duhet që të ketë konsensusin ose jo konsensusin e të gjitha partive politike, jo vetëm të majorancës. A duhet të zgjidhet, duhet të caktohet apo jo? Kaç? Do të caktohet apo jo? Duhet caktohet, por nuk duhet ta caktoj majorancën, duhet ta caktoj Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Po çka Këshilli i Lartë, çka për çka Këshilli i Lartë prokurorie? Po pse nuk është bërë deri tani? Po pse s'është bërë themi tani? Po pse nuk është bërë deri tani? Kjo është pyetja, pse nuk është bërë deri tani? Pse nuk është zgjitur Këshilli i Lartë i Prokurorisë deri tani? Pse e kanë lënë deri tani? Ligji thot, pikërisht thot ky prokuror, ky prokuror e di kush e ka lënë, e kanë lënë ata që ulirin më shumë tani, ata që caktohet të thotë s'do ta zgjidhë një prokuror. Mandati të kryeprokurorit nuk ka qenë një surprizë. Të gjithë kanë patur kohën e mjaftueshme për të ngritur Këshillin e Lartë të Prokurorisë dhe nuk është bërë. Po, cila është arsyeja pse? Sepse politika nuk do. Intereson nuk do. Politikës. Atëherë të dyja krave intereson. Çfarë do bëjmë tani? Tani çfarë do të thotë çfarë do bëjmë? Themi atë po ta jalem. Po lem juve zgjidhen. Para faktit që pa prokuror të përgjithshëm për datën 6 dhjetor se ledot Shqipërinë, institucionin mbaroi mandatin e tij tani është pa prokurorit aktual, më fal. Më fal. Kur e prokurorit aktual, pse nuk mund të zgjatet mandati dhe një muaj dhe dy muaj derisa ai dalë po s'ka mandat. Se dalë po s'e tuta. Po s'e tuta në kategorike dhe kushtet. Po Partia Demokratike do se mund bëhet për shkak. Po ç'është Partia Demokratike po s'to kushtet. Ne do ne me konsensus mbështetet në një dispozitiv se i bëm gjërat me konsensus ja e ka profesori atje po ne parti po i bëm gjërat më fal e ka profesori atje të shkruar një libër para mundi bën ti vendi është të shkruaj kategorike mbaron mandatin konsensus dhe i kërkoj me konsensus prandaj ja bëm gjemën këtij vendi prandaj ja bëm gjemën këtij shteti prandaj i rrëzuam tëra llojet e institucioneve prandaj kemi rrëzuar institutin sa era ka dashur kjevi kjo është e keq ja e tha edhe obdani se e pamundur si bën ligj pastaj që mund të bëjmë ne vetë çfarë duan ne respektin ajo çfarë thon misione ndërkombëtare jo more ke shkruar atë mua nuk është ligj e ke të shkruar janë rekomandime Shqipëria ka ligj zot beqi ka një pyetje lajmi i ditës është që dje, prokuria ka lëshuar 3 urdhra arreste për 3 drejtues, ish drejtues të policisë së Vlorës, drejtorin e policisë, shefin e kufirit dhe atë të krimit të organizuar, të luftës ndaj krimit të organizuar në policinë e Vlorës. Dhe ka mbi 24 orë, do të mbushën 48 orë, që ata nuk gjenë. Do të thënë, çfarë do të thënë kjo në vitin 2017? Çfarë do të thënë? Çfarë e thjeshtë? Nuk gjenë. Ti më thua mua 24 orë përpara që do të arrestoj, çfarë bëj? Ja ti të pres. Ti mos fol se mund bën dhe mund të jesh avokati tyre. Po jo, jo. Çrxhi ka më. Më mirë prapë. Duar ti mund ta bëjmë një lloj. Si duke ne. Kjo ishte për humor. Nuk po e merr vesh i parit të dytit. Çfarë po ndodh? Çfarë po ndodh? Çfarë po ndodh? Për para del në televizor se sa bëhet në duan vendimin e arrestit. Ja çfarë po ndodh? Po ndodh kjo që ne tham, që institucionet të vendit, që duhet i prokurorë për institucionet të vendit janë ndërtuar me konsensus. Edhe mbushja e prokurorisë do bëhet dalë sa u futën nga ata që janë me bindje të majta sa na këta djathat. Dhe kur vjen problemi pastaj ngeli plot pa u pastruar edhe ai vazhdon linën e partisë ai në pushtet e Rama po ai vazhdon linën e Berishës. Në këtë vend. Ai nesër ikën Rama do vi Luli ai do vazhdoj linjën e Ramës ai që do ngjeni aty edhe ato ai. Shkon edhe politika në qytetarin digital thot. Pse? Po i ka brenda. E nuk mund të thotë si dy brigjerësh. Shkon politika në kuvend, në çfarë është ajo të ligjeve? Komisioni i ligjeve. Komisioni i ligjeve, shkon edhe prokuroria. Politika ka gjithë dosjen në sjetull të prokurorisë. Prokuroria s'e ka.
Atëre, nga i ashtu, më thuaj një prokuror, një policë që është futur në burg për nxjerrje sekreti. Po. Këtu dosjet bëhen publike. Pikërisht. Sekreti e ti morë, blenë... Këtu çdo gjë bëhet publike për para se të ndodhi. Gjyqi ti mbaron televizionin njëherë, ti jep me titra. Kjo ka ndodhur historikisht. Domthon, janë... Domthon... Mas i merë dënimi... Shkojnë në një ngjarje për të arestuar Kishën të Dhëna, që do arestosh një me grup të strukturuar kriminal, domthon ata e dinin për para. Edhe sot, po e njëta gjë për ndodhë. Më përpara dalin në shtyp, që janë këtu të dalin në shtypë, do arestohet kjo, do arestohet ai. Nga i marrin vesh. Tre muaj përpara. Tre muaj përpara, kemi tre muaj në gjendje. Janë deklaratë e kemi sekretin e rimor. Çfarë sekretin? Çfarë janë domër? Më del ministra mua për kthyem dosjen ja çuam prokurorisë. Ku ti jep llogari ministra e drejtësisë? Për çfarë duhet dalin televizor ajo? Do po del ose i thon çfarë bëre me dosje pse vonon? Edhe ajo do justifikohet. Çfarë do justifikohet kështu? Po s'ka ç'bën mos e mbyt politika, e mbyt televizioni, thotë ç'a bën kjo Ministri e Drejtësisë, se vonon tani. Ajo tahiri. Ka detyrën e vet si ministër. Nuk mund të ti bëj gjërat publike ajo. Mirë, më mirë, po prandaj them unë që nuk janë institucionet, nuk janë institucionet tek instituta, nuk janë te ligji, nuk janë te funksioni tyre, po janë në funksion politikës. Kjo situatë që ka 2 tetor, kemi 3 urdhra arrestit për drejtuese, jo për njerëz zakonisht. Dhe ata janë larguar, janë dekonspiruar gjithçka. Si ka mundsi, çfarë ndodh? Si është e mundur kjo? Vitin 2017, ne themi kemi filluar reformën drejtësi, ë, dhe shoh çfarë ndodh? Ne reformën drejtësi e kemi filluar në virtuale, kemi filluar nëpër mediat sociale, në televizor, në të gjitha vendet. Kjo e kemi filluar si muhabet tavoline. Nëse do të flisë për reformë drejtësi efektive, nuk do të ndodhë kjo që po ndodhë. Por përsa i përket shkeljes të sekretit hetimor, se në këtë rrasë është e qartë që ka një shkelje të sekretit hetimor, fakti që këta individ me role kaq kyçe në Vlorë, ku është deport, se nuk po flasim në një vend ose do, kuptohet që spionazhi i mbrëmshëm funksionon në mënyrë perfekte, orë me sahatësi, thonë. Çfarë po ndodh në të vend? Po nuk është hera e parë që policia ka probleme për sa i përket ose zbatimit të urdhrit dhe kemi meqense më përpara përmendën zonjën Nina Rama, të cilës fatkeqësisht nuk ju përmende, nuk ju zbatua urdhri i arrestit që nxori dhe ju vonua. Dhe ju vonua 48 tetor, se kjo 48 tetor. Jo, pa, jo, kishte thonë se ai lloj ndeshmërie. Policia nuk asha të thonë fare, e vonuan të pastaj ndeshmërin. Nuk duat të arrestojnë, nuk lejojnë. Jo, nuk i zbatuan urdhrin, dhe flasim nuk i zbatuan urdhrit kryet prokurorës për gjithshme, nuk u zbatua. Jo, dhe mbrapa se çpati një problem që justifikuan, nëse se histori vjetra 2000 jemi 2009 në larg. Kemi bërë debat për këtë punë. 2011 në fakt. Kemi bërë debat në këtë studio për këtë punë. Ndërmjet Gërdeci do ishte 1 janarit, nuk di këtë përmend para në shkelje të gjore që janë bërë. E ne Ida kemi bërë një debat për këtë punë edhe profesori këtu Muçi më kundërvu mua kur i thash që ajo duhet tip të dorheqen, mbasi nuk ju zbatua urdhri. Ma dje do avanconja më tej, unë do thosha, a i që pengoj zbatimin e ki urdhri, ajo duhet të zirte pra te urdhër arresti. Unë po të kisha ishe për kërëministë, urdhër arresti për kërëministë. Dhe ndalë njësë njësë, dhe zbatoj. Për gjithëm në rastin e zonjës Nina Rama, presioni ishe shumë i madhe, për flasë për historit vjetra. Do nëzirë urdhër arresti, pra te që nuk zbatoj. Kisha nëzirë urdhër arresti i për kërëministri. Gjitha ta individ që nuk zbatoj në urdhër tim. Për Po emër më për kryeministrin një, për atë të bagazhit. Jo më prit. Të gjithë subjektet. Kujt doja dërgoje? Kujt doja dërgoje për ekzekutiv? Edhe për drejtorin e policisë shtetit. Këtu është problemi, policia dhe rikthehemi, unë prandaj hapa. Ne mos ta ekzekutonin, po të rindë ndosje. Prandaj hapa këtë temë pikërisht për ta rilidhur, për ta rilidhur atë që është sot. Vendime të rinin ndosje. Dalin vendime të arrestit. Përgjigjë asaj pyetjeje. Po pra, është shumë drejt. Po ti isha prokuror i përgjithshme. Do kisha nxjerr urdhër arresti për atë që nuk zbatoi ose që do të bëj. Po Sali Berisha, po e thonë. Kush do të nxjerr urdhër arresti për Sali Berisha? Kemi lotë. Kush do të bëj? Kush do të bëj? Kush do ta zbatonte dhe këtu është drejtori i policisë së shtetit. Këtu del problemi dhe halka e gjithë shtetit. Po të lutem ja vazhdojmë këtu. Drejtori i policisë së shtetit do ekzekutonte. Po. Sa ekzekutonte urdhër arresti për drejtorin e policisë së shtetit? Kush do ta ekzekutonte atë urdhër arresti, pyet profesori? Drejtori i policisë së shtetit.
Po, për ta arrestuar drejtorin. Atëre, nuk u ekzekutua dhe ky urdhër. Do shkonte vet ajo. Jo, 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 jo. Pastaj ajo u ngri që po vjen shtypi. Ne po flasim për gjëra që shteti ra. Ne bëre. Jam dorëheqen. Edhe ikte. Më fal një sekond. Atë ai nuk e ke. Atë u gëzua për gërë shteti. Ai është një gjë që ka situata. A mund të pastaj e merr këtë situatë. Ideja, të lutem. Të lutem, emi e tash nuk kemi për populli. Do të vazhdo me votën e tij, di çat bëj. Idaje të lutem, populli. Di çat bëj me votën e vet. Idaje, populli jon vërtet është trim dhe liri dashës, por nuk është aq revolucionar. Jo, jo, janë ku. Kur ja çon fikën palc janë ata, e kanë treguar veten. Po i preket parat dhe kemi parë në 97. Po rikthehem aty. Kaluar para si do të shëpëtet. Në çonse do isha, çonse do ishe prokuror Republikës, do të thë, do dije urdhë arresti për Sali Berishën. Në zbatim të ligjit tjetër, absolutisht jo. Po, pse çfarë ka? E ke menduar mirë që thua këtë? Se çfarë? Po, pse koka? Pse jo, për kush? Se thash unë këtë tetë. Jo, e them unë, po nuk e kur ka arsye pse në zbatim të ligjit. Është tjetër gjë. Ose nëse të gjitha këto hallka nuk do të funksionojnë, do mishi nuk jam asë majtë. Po ka jo e majtë djath, po ta bëj. Unë jam jam me shtetin e së drejtës. Edhe po ta bëj sot e djera ma këti gjetë, të njëjtë, një njëjtë e shkotik. Majtë djath i mesi. Zirët urdhër e vështë. Ajo tjatin e ka pas anarshist. Që ka pas anarshist. Ka qenë gjithmonë kundra. Çdo gjë, kështu që e bia teatrit. E një ta racës. Nëse ta përfundoj për sa i përket pjesës së vazhdoi profesori dhe ta mbyllun kjo shkallë. Kjo kujton historinë e një filmi të Kosta Gavras të përjuntur në Greqi që u vra një deputet dhe prokurori që u caktua pastaj mori dorë arreste për generalet e që nuk zbatuan. Po. Nëse kjo është situata hipotetike. Situata hipotetike se nuk ndodhi dhe unë dua të them në lidhje me situatën. Do ndiqim publicitet dhe fjala për ju që ta kemi më. Publicitet. Faleminderit, kemi ardhur pjesën fundit të emisionit. Zoti do të bëjë. Një vit vetëm. Tash situata në policinë e shtetit kuptohet që është në këtë situatë pas kanabizimit edhe të daljes e gjithë këtyre fakteve për element policisë që janë përfshirë në dhe janë bërë një me krimit, do mos fushën e trafikimit të lëndëve narkotike, në basë edhe trafiket të tjera. E kam thënë dhe herë tjera në basë edhe në këtë emision, që ne kemi kërkuar për gjithësinë e gjyqtarëve edhe të prokurorëve, që janë vënë për balë popullit, për para personave të dëmtuar në çështje penale, para opinionit publik, duke hedhur gjithë fajin e hetimit dhe të veprave penale, kësa pjesë. Kam thënë që, ku shkon në çështje edhe një kolegët janë këtu bashkohën me mund besoj, çështje të gatuar nga policia kriminale dhe oficerët e policisë gjyqësore. Pra, kjo gjenje e drejtësisë penale në Shqipëri nuk është vetëm me prokurorëve dhe gjyqtarëve. Por shpesh herë, ka ardhur situatë për shkak të gjendjes, po të them, më e pakta pa përgatitjes, ose mungesë përgatitjes profesionale dhe më e thella është për fakt e korrupsionit në radhët e policisë. Pra tani po bëhet e qartë kjo gjë. Vetingu për organet drejtësisë. Tani fillon vetingu për organet e policisë. Shalla vazhdojnë vetingu për politikën, edhe të kompletohet... Këtë e fundit stop aty. Këtë të kompletohet... Profesor, aty të lutëm se... Për ju, kjo situata e policisë... Unë po bëj këtë pyetje dhe përgjigje, i përgjigjen vetë, si tonë, nëse posë nuk i përgjigjen e tjetër. Retorik. Ne përflasim për vetingun. Edhe po themi që vetingun edhe vetingun se po ka figuar se organet vjenë të rrurë e akome. Tani këto, si mundi themi këtë punë, ka i të shkeqyër për luftën kundë kanabizit dhe për arresimin, kush po e bënë? Organet e vjetra. Jo, jo, e bënë ato organet që të shkrijen, ato organet që nuk e ekzistojnë, me gjitha të popunoj dhe bënë. Pra, kur do shteti, kur do politika, kur duan të gjitha ta që miren me luftën kundë kriminalitetit, që t'i bënë për para përgjegjësisë ata njerëz që kanë që bërë krime,
organet e prokurorisë të gjykatës janë të gatshme dhe janë të afta që t'i kryejnë detyrat e tyre. Kjo do të thotë kjo po e tregon mos po e bëjnë këtë në kuadrin e vetingut? Si? Mos po e bëjnë këtë pikërisht në kuadrin e vetingut? Jo, mos po e bëjnë këtë në vetingut. Më mendoj unë, nuk se nuk e pse do e bëjnë. Jo, më jo. Ka dërguar më keq ata se kanalin se janë si të përkohshme tani po marrin orientuar fare ata. Po ata më përpara. Tani që u lejuan, tani që u lejuan që të vënë dorë mbi këta njerëz, tani ata po vënë dorë, po nëse politika nuk i lejon ata nuk kanë se të bëjnë. Kjo ka qenë gjithmonë e duhet jemi të qartë me drejtë. Përsa i përket policit, pra se përket e kërë njërëve, ta një situata të dhjetë. Lutëm, Enida. Situata të këne tashmë të dhjetë, do më thënë që edhe Ministri Brëndshme ka thënë që në ratë e policis ka edhe element të inkriminuar, edhe... E janë kupolo, zëti? Po, ta një kupolo, po kupolo janë edhe... Në dhe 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 flasim për segmentet fuqishme të policisë, nuk flasim për policë zakonshëm, se policë zakonshëm mund të bëjnë krime edhe nesër edhe pas nesër në çdo kohë, po ne po flasim për drejtuesit e tyre. Gjithmonë se në çdo sektor ka njerëz që bëjnë edhe krime, edhe në administratë edhe kudo, prandaj edhe bëhet lufta kundër kriminalitetit. Ndaj ekziston ato, nuk ka ndonjë gjë të tillë. Çështja nuk është nëse ka filluar vetingu, sepse vetingu tashmë ka filluar dhe rezultatet e para janë sigurisht, por rezultatet më të rëndësishme ne do t'i shohim mbas 3 viteve, mbas 4 viteve dhe jo tani. Dhe është shumë e rëndësishme rezultatet e vetingut në polici, por edhe në institucionet të tjera. Rezultatet e vërteta ne nuk mund t'i shohim tani, do t'i shohim mbas 3 viteve, mbas 4 viteve, mbas 5 viteve. Ke qenë gjithmonë, e ke vlerësuar gjithmonë policinë, e ke parë pozitivisht, ke thënë dhe fjalë mira. Unë pozitivisht, unë shoh pozitivisht për ministrin e Brendshëm Sami Tahiri. Shikoj çfarë ndodh. Po shoh çfarë ndodh domethënë. Kemi 3 drejtues policie, një policë të rëndësishme në Vlorë, që ka qenë pjesë e përgjimeve të të implikuar dhe kanë ne shprehem pozitivisht për çdo organ që lufton krimin. Dhe nëse ka rezultate pozitive, sigurisht që shprehem pozitivisht. Por ama nuk mund të shprehem pozitivisht për një person i cili ka prova se është inkriminuar. Kjo është nuk ka sens, nuk bën sens. Nuk e di se me çfarë lidhet tamam pyetja juaj, megjithatë po vazhdoj logjikën e mendimit tim. Pra, është e rëndësishme që kjo betejë të vazhdojë. Dhe është e rëndësishme që kjo betejë të mos vazhdojë vetëm në polici, është e rëndësishme që kjo betejë të vazhdojë në çdo institucion dhe me të gjithë ata që paguhen nga taksat e shqiptarëve dhe me ata që janë sot në parlament, sepse janë ata që votojnë, janë ata që emërojnë, janë ata që po e bëjnë çorap këtë vend. Zotë Doja, për ju, kjo situata në polici, sepse ne themi, dakor, ne po diskutojmë për prokurorin përgjithshëm. Po prokurori përgjithshëm, detyra numër 1 e prokurorit përgjithshëm është lufta ndaj krimit. Prokurori përgjithshëm punon ngushtë me funksionarët e policisë drejtësisë, e policisë zyrtare. Kemi gjithmonë parasysh se ne themi policia dhe mundohemi të inkriminojmë policinë. Policia nuk është e inkriminuar. Fakti që një drejtues, një oficer i lartë krimesh e drejtëshe tanë, po e mbron tani ti? Jo, nuk po e mbron. Po nuk mund të flasim me policia. Policia fillon nga i polici... Po kemi emra konkret, po? Urda? Po kemi emra konkret, po? Janë 3 emra konkret që kam dalë. Po pra këto 3 janë... Tani e drejtori policisë Vlorës, anë, si e thua këtë? Po pra drejtori... Jo, jo, po... Po është shumë rëndësishme... Po drejtori policisë Vlorës nuk është policia e shtetit, të dashur. Po jo është policia private? Jo, jo, po nuk është policia e shtetit, nuk... Përfaqëson policinë e shtetit. Po çfarë përfaqëson? Një policë, një drejtues i lartë. Por jo policia e shtetit. Se i bie pastaj, i bie... Po ti e s'mund e fare. Por e një Shqipëria hush me kanabis. Absolutisht. Absolutisht, shiko këtu. Për kanabisin unë jam dakord te njëra tjetër. Po këta pra ata janë, pra ata janë kamra. Nuk mund të flasim me këto terma. Ne themi gjykata e korruptuar. Prokuroria e korruptuar. Avokatët e korruptuar. Por që ka bërë punën deri tani? E diti sa ke me dënim përjetshëm? 100. Kjo polici i ka bërë? 147. Opra? 7-8. 147 gjë. Sa grupet strukturuara kriminale ke futur në burg? Deri tani kush i ka bërë këto? Pastrove gjithë 97. Kush i ka gjykuar? Kush i bëri këto? Kush i ka dënuar? Jan ata gjyqtar, ata prokuror, këta policë. Nuk mund të themi, a, mes tyre ka të korruptuar, ka, po jo të gjithë.
Mund të ti... Kam një pyetje të tillë, mes të korruptuarve... Pastaj dhe duhet dhe i kujdes... Lutëm mes të korruptuarve... E kam dhe për ju këtë... Po, po. Mes të korruptuarve, avokat, prokuror, gjykatës po. Dhe policë, kush janë më të korruptuar? Kush janë më të korruptuar? Më të korruptuar... Ti e keke avokati. Ka... Avokati... Ju mos e ka të avokati, 4 e një... Avokati, po shko në... Shiko këtu, për korupcion, është në korupcion aktiv. Nuk ani, është pasi. Të lutë përgjimë pra, këtë e stime e përgjimë. Ja, të lutë. Përgjimë se ati kishe ke avokat. Mes të korruptuarve. Po ku e këtë përgjimë tjetë? Përgjimë unë, mot, përgjimë. Mes të korruptuarve. Është avokati, a, prokurori, gjykatësi apo polici. Edhe unë përgjimë. Kështë përgjimë. Mund t'indash me thikë, për i korruptuar a ka i është më pak. Po, ja t'indaj unë me thikë. Ja t'indaj me thikë. Ndaj me thikë. Si e i zoti, si e i afta, ta ndash me thikë. Bej gabim fare. Problemi i korrupsionit është kush ka vulën. Kush e dhe vullën fund edhe firmën, sepse unë jam avokat, mund të bëj çdo gjë, unë pas ma varë njëri. E është prokuror, prokurori mund të bëj një poshtërsi, po kur vejnë gjukat, i dhe vullën gjukata dhe gjukata të merë të futë branda. A punën e policit e kontrolon prokurori, oficerit policis, punën e prokurorit e kontrolon gjukata, pra më të korruptuarit janë gjukatësit, po të kemi gjukata korrekte, ajo i mban në zap të gjithë të tjerë. Jo, unë them që ai ke vendimin gjyqësor. Nuk mund të bëhet këtu dallimi, më falni, nuk mund të bëhet dallimi. Po ta bën pislikun policin. Më fal. Po e bën policin. Le të mbaroj drejtën. Po e bën policin. Po e bën policin, po e kontrollon prokurori. Shikoj këtu. Unë e fillon pislikun. Po e kontrollon gjykata, nuk e lë. Po gjykata kush e kontrollon? Ore, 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 i ku puna, a i e pëndimin, a i të futin burg, a di gjedi për staja. Jam oficeri policis gjyqësore, jam drejtin qështjes si dua. O, zotit duaj, ti se dhe përgjigjet, lërë të një, të lutë, lërë, nuk edhe përgjigjet. Përgjigjet e dashë... Jo, jo, the, se ndaj do të the. Shë, për nuk, për se ndaj do të. Për nuk, tani u, që ndaj, që ndaj, edhe ka bon, edhe ka bon, edhe atë po të temë. Unë mendoj që, unë mendoj që, ne duhet jemi të kujdesshëm kur japim përgjigje për këto probleme. Sepse të inkriminuar kanë të gjithë sektorët, edhe njerëz që mirëm në korrupsion kanë të gjithë sektorët. Një sekund, më i korruptuar është që ka çështje në dorë, që në fillim. Fillon korrupsioni, fillon tek ai që e mbyll, që në fillim pa e çuar në gjykatë. Se në gjykatë nuk vjen të gjitha çështjet, se po që për kontroll. Po në rast se mbyll ai, i keni drejtë. Të lutem ta mbaroj. Ta mbaroj mendimin. Po një minutë ta mbaroj. Vetëm të koncentroj. Ta mbyll. Ti vaje mbyll. E mbyll prokurori do vjen në gjykatë. Jo, nuk vetëm. Nuk vetëm, nuk vetëm në gjykatë. Se s'bën, s'ka çështje gjithë vetë në gjykatë. Tani ta mbaroj. Mos me, sidomos me ndryshimet e kodit. O ndani, po si që do ti, si që do ti apo. Para, e çoj unë me ankim. Po, e bëj vetë. Po, si vetë. Po, nga princa. Po, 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 vendimin e mos fillimit, vendimin e mos fillimit, vendimin e pushimit, tëra i këj... Të lutën, të lutën, po, po. Ojde, ti ke... Ojde, të gjohër tani më bërë dhe u të bërë. Të lero të vlasë. Të lutën, i dhe të prokurori pushimin e qoj. O, zotë, zotë, po do më zëmë, po. Zotë veqim, po. I pa mërë i që mbrom ti. I kësoa të qështë, a e në qonë në një të kapë. Ajo që është më pak, po që është që do më thënë, në kuptim me kontrolushme nga gjithë këta sektorë që thamë neve, është gjukata. Unë kam mendim të kundër, pambarësisht se kur është korruptuar... Dhe që keni qënë vetë? Jo, jo, me kur gjyqtari, kur korruptohet, është mirë rezikshëm. Mos të nga trojmë kush është mirë rezikshmi. Po rezikshëm, një sekundë, një sekundë. Edhe a i ta ben gjenë më të malë dhe mileve, këtë. Po ta mbaroj lafin o burë dhe u gjami ta bën prokurori, që nuk të qoni gjyqë, gjami ta bën, po a i policis gjyqësori. Polici që fshej provat, një polici që fshej provat. A i që fshej provat, gjyqtarin, sa që do që të bëj gjyqtarin, do dhe të mi disë dy përbalet, këte ishë prokurori që akuzon, ande i është avokati që mbron, që është e të shënojnë që të gjitha në proces verbal. Vendimi i gjukatës kundështojt në gjukatën e shkallës së dytë, vendimi i gjukatës shkallës dytë kontrolojt në gjukatën e shkallës së tretë, edhe me radhë, gjukata është organi më i kontroluar në botë, përsa i përket kontrolit, nëse organet e tjera që nuk i në nështrohen... Po këshu është tani, është organi më transparent nga të gjithë. Mos të flasim vetëm për çështjen penale, se nuk ka vetëm penale Shqipëria, nuk fizik për penale. Mos bërtit dojtë. Nuk është penale, ka civile, ka administrative, ti kështë drejtë i të jetë. Ti duaj miliona, si shtua ti e, si shtua ti e. Po unë se të më, e ke gabim. Oke, Enida, si jo, ke paguar.
Kjo nuk do të thotë që gjykata nuk e ka bërë. Enida, duash të shumica e gjykatës civile. Po si sa të ndryshojë në kampion? Po si s'kam dërgën? A më lejoj se ka? Kam dërgën të unë personalisht për gjyqtar, për prokuror, kam dhënë unë kallëzime. A mund një sekond? Për kë kam dërgën do emrat tor? Jo, nuk ka. Enida, si më shumë se do të ndryshoj. Nëse nuk ka nevojë për emra se në rastin e fundit kemi zotin, kemi gjyqtarin njëri me 300 euro nën jashtë aman se i dua dhe unë, po nuk i kam. Për te këti batutës apo faktit real, su kjo është fakti prova, o është këtu prova o nuk kam vënd tjetër, shqyshu jemi mirë me shëndet. Po për te këti aspekti, doja të thosha, faleminderit, doja të thosha që në lidhje me korrupsionin, shkallët e korrupsionit janë në nivellet ndryshme. Në varësi të rolit dhe rëndësisë të çështjes, për mendimin tim është dhe masa dhe shkalla e korruptimit. Që do të thotë, për çështje ordinere, policore, mbyllet ke policia gjyqësore. Për çështje më madhore, kalojmë ke prokurori. Ato që janë vërtet madhore dhe bën dhe publike, aty kalojmë ke gjyqtari. Pse? Sepse në këtë rast, prokurori ka një barierë më të kontroluar që duhet mbaj dhe presionin publik si akuza, është dhe avokati nga nga tjetër, gjyqtari që a i që vendosë. Dhe fundë, gjyqtari duke pasur një që i përgjigjet vetëm ligjit, kështu thot kushtetuta, pa mërësi se ne e përdorim si letër për të fshirë kukuzët. Këtë jeshme më përbësoj? Po do më zdo, së qanë kokën e asë për prokuror, asë për avokat. Në atë moment e nuk kam asë prokuror, nuk kam asë prokuror, asë avokat, dhe asë një nga pa... Ka prokuror që e kundëshon shkallë dytë? Ka prokuror që do të kundëshon që ka dytë dhe këtu varë ca... Shkallë dytë? Këtë qështë i teknike në ke marë më shumë apo më pak. I ithni poshë këta në përmjet një kazusi që është në drejtësi shqiptare kur ju ishit avokati poblit. Një organ i pa përfilur fare, i does not exist, nuk existonte, bëri një gjithë se bëri as prokuria, as policia në falë, as prokuria, as policia gjyqësore, as gjykata, e bët ju. Po pëse ishte organi pa përfilur avokaturës? Se nuk existonte, dhe kur nuk kriju a, nuk e përfilur njëri, po, dhe bëri që... Po nuk e përfilë tani, lere tani këto tani, a ishe këshu, a ishe këshu zonë të bjani. Jo, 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 përfilur që në momentin që shkryuar e ke kapim. Tani, jo, jo, lere tani, lere tani të lutëm. Tani, unë duhet korrigjoj, unë të falenderoj për ato qa vlerësimet që bënë. Për më ishin vërtet. Por, avokat e popullit nuk ka qeni pa përfilësha. Pra edhe me pushtet, pa vërshisht nuk merë të vendime. Ti bërë një rastin, e ura ka fjallën për rastin të Hirlarit dhe të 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 e rao policia, e varosën, policia përshkak se këshin vrarë policis, vdikë në dorë policis, policia më honte që ta kishte prokuroria, mjekësia ligjore e mbylli, prokuroria po këshu e mbylli që. Ja, pra, kjo është kasu si... Dhe ne insistuam, u zhvarosë, dhe bas kësaj, është vërtet që kemi pas përplasje shumë të madhe, edhe me policinë, edhe me prokurorin e përgjithshëm. Me prokurorin e përgjithshëm, direkt. Ka një histori të gjatë kjo, Dhori Salaku. Por, mas kësaj çështje, drejtori i policisë Korçës dha dorëheqjen, e shkarkuan. Jo, është kazus i më tipik. Kështu që... Prokurori përgjithshëm bëm konferencë shtypi, pranoi gabimin që kishte bërë, dhe... Dhaturisht? Prokurori përgjithshëm nuk e kishte bërë atë... Përgjithsim, jo, jo, e kam tjerë përgjithsim morale, se me që do të ka është përgjithsim morale, e jep edhe për një... Arsishme ishte që masa qështje, u rivendosën mardhënjet dhe u bëhe qartë që... Avokati Pomdë kishte drejt e hetimeve administrative dhe me to hetime administrative a i mund të ushqente prokurorit me lënd parë, kjo të dhe policit, por kjo bënde që të dilte edhe përgjikësia. Se kemi arë në fundë, se më bëjshin nga një gje që emisioni fillon nga e para tani me këtë, dhe dhe nëse përgjë shumë interesant. Se kjo është një pyetje me të vërtet që e kalon gjithë. Gjofse mund të mbyllë fjallën time, do them që kushdo qofë prokurori përgjithshëm, varet shumë nga integriteti i ti. Pra, sa i do marë për sipër, kjo tjeti pa anshëm. Po mirë, mirë, një pyetje ka nga ju të gjashtu, asë njeri nuk mund tjetë kandidat. Nuk plotësojmë kriteret,
Të rrot lasar pjenca ty. Unë atë mbaj fort e kam varë në mur, se më rroft se ka kristala që... Të kejë i bëj lasar pjenca. Okej, unë ju falenderoj shumë që ishit në emisionin tim, me të vërtet emisionet të tila me specialist, me jurist sidomos, njerës që kam profesuar drejtsinë shqiptare në punë të tyre, me të vërtet unë ndihem shumë mirë profesionalist. Falenderit profesor, falenderit profesor Shevqeti, Benita, falenderit avokat, falenderit profesor, falenderit. Të ndërruar të leshkus, kështë emisioni për sot, nëse në orë 13:00, ritransmetim nga orë 9:00, natë e mirë.